Mirëmëngjesi. What's up, bëhet, ha? Zëri i kësaj treshe, zëri më i bukur në botë, Alban. Wow. O zoti i madh, shikoj, duket si dita e parë e shkollës. Vërtet, ke mos e ke vesh me këmishë bardhë. Po, ja vesh me këmishë bardhë. Edhe pantallona të zeza. Po, më mungon vetëm ndonjë papion mundësisht tani. Jo, ai papioni vjet. Do ke mikrofonin si papioni vjet në kopë, është janë shkollë. Jo, pa dhe në shkollën e vija papionin. Nuk e di për shkollën tënde, po ne te liceu vija. Domethënë, ke emocione pra, si ditë parë. Me vërtetë, kam emocione si dita pare e shkollës. Mirë se erdhe Ribezhani, mirë se u riktheve. Nuk na ke munguar as pak, por për efekt televiziv ne do të themi mirë se erdhe. Edhe ju mua s'më keni munguar, po me thën drejt. Deri ato ti. Kam qenë hallë të tjera. Deri ato ti, ti më sipër prisë, ha tregu të vërtetën pra, shiko. Deri mos më prek që më ngjes tani. ju kam ndjekur në ekran, jeni shumë të bukur. Faleminderit. Duke oh, pik spari. Dukemi më bukur live në ekran, domethënë apo live? E o, në të dyja anët dukeni bukur se shiko, çfarë është më e rëndësishme? Sa bukur e ka thënë, dukemi live më bukur domethënë live nga ekrani. Sot mos ma vini re, as çdo ditë tjetër që un them mos ma vini re, po sot shtat fish mos ma vini re. Adi jam këtu. Mirëmëngjes. Edhe jo, Adi mos ma vini re. Qenke mirë, qenke mirë. Aha, re po thoj. Dukeni shumë bukur nga ekrani. Se live ju kam pa po, gjatë gjithë kohës, çdo ditë jetësime, po për te i kësaj, e thën nga unë që jam dhe pjesë e emisionit, aha, është vlen dy fish. Po sepse ti, mes nesh nuk ekziston xhelozia. A, është, pikërisht, kështu që nga ekrani duke një shumë bukur dhe ishte më bukur për më të shqipi nga ekrani emisionit. Jo, jo, se kisha me të qa po flisni, kjo ishte për të stabilizuar. Po. Po zbret në dishez, është në dishez, Romina. Stabilizove. Ore, ka pas një gjarje shumë të rëndësishme fundjavë, është mbajtur Miss Universe Albania Kosova. Po. Më së në televizion e ka ndjekur hapa sapi. Bravo, ishte fantastike realizime. Ekskluzive sot. Edhe, prandaj jam kështu. Je lodhur. Dy ditë super tollshme, pa gjumë, për të bërë gati materialet për publik. Me zipo e presim. Sa do shihni ju sot. Po, ti për te transmetimit që MCN-ja ka sjell, ti ke sjell edhe atë më pikantën. Se e dham në dje, u dha një shije dje në rrjetet sociale, filloi e video mori. Gjithsesi është për të komplimentuar Eduard Deda dhe MCN Televizion për gjithë organizimin që kanë realizuar. Eduard Turkiqi ka marrë masive nga gjithë pranishmit, por edhe për shafimin le të themi që është bërë dhe nga mediat e tjera dhe nga portalet e shumta, nga personazhe shumë të njohur që kanë qenë pjesë Miss Universe të Shqipërisë dhe Kosovës, se u bë kaq masive që do të bënim këtë deri në. Ky ishte viti i parë në fakt që psonte këtë ndryshimin që i përfshinte zyrtarisht edhe në emër tashmë. Por që do të flasim pjesën e fundit e emisionit pafund. Ai inserti që është realizuar nga Romina ka patjetër shumë të papritur e shumë gjëra të bukura për t'u zbuluar. Një video shumë e shkurtër që u hodh dje filloi bëri namin dhe filloi të qarkullonte gjithandej, por përgjigjen e keni sot me siguri. Ja se do të kemi ne pak kjo, se e din gjithë si të mirë kështu, po tak tak ja hodhi. Ja hodhi ati i Ledrit, i tha Ledrit, a beson ti? E rikthime? Po mirë, jo për gjë, po të sa herë, se pyti Ledrin, sa herë të ka zënë Lemza që kemi folën në emision. Jo, ua, shqyrë këtë herë të marrin pun spekulime. Mirë që nuk i thash Ledrin, na këndoj qik live. Ja, jo, jo, va, që edhe kjo të por, i thash Valon Sheot, na këndoj qik live. Këndoj e. Valon Sheot, këndoj e? Nuk të tha jo, se ishte dark. Shumë se dark. Ka thë njerë jo mua? Jo, jo, vetëm dhe vizgjera. Edhe ai një herë që më ndodhi që e takova jashtë emisionit, tha, vazhdon, tha, ajo e kërkon të zonjë riu, tha, që të këndoj live, i thashëm, vazhdon, shumë mirë bën, tha. Por, tha, me mua vetëm kur të bën një emision darke, do kemi mundësin, do kemi në shanse. Kuj dje djetës, ndërë jemi. Dhe e gjejmë anën dhe ati, të shketi, dhe e gjejmë anën dhe ati të këndoj. Dhe e gjejmë, dhe e gjejmë, dhe dhe vitë. Për gjithë njerëzit që na shohin, më takon një falënderim për gocat që gjatë gjithë kësaj kohe që un kam munguar kanë bërë punë të trefisht. Falenderoj gocat që gjatë gjithë kësaj kohe që kam munguar nuk kanë thënë kurrë që pse mungove, pse nuk e ardhur ose të më vënë në presion, le të themi. Ne thamë pse erdhe në fakt. Kështu që po. Edhe falenderoj edhe gocat që me nga dalë për më bënë një dalje të bukur, do më dhe nga emisioni, jo kjo është. Mos e ishim shumë njërë edhe dy vetë, apo jo, Bora? Lezetë të njështë. Në në bëndë shumë përshtype kur vini në i thoni një njërës të të këpëton. Se ku shë shky? Ore. Jo, unë të shakë shumë ka thënë rejë. Boshës, po. Të të përmëndë njërë pasere. To ditë që ti s'keshon jemi bërë si një zyrë recepcioni që gjithë në pysnin, ku është a i mezit?
Kush me? A i mezit, ku është? A i mezit, shiko. Njeri. Shiko kjo. Tani, unë mendoj që i doli shumë keshë për minus për krasim, por... Nuk ishte pa qëllim. Se ku është a i mezit, se ju dy kratë. Arri në mes, more, arri në mes. Ju dy të anëve, ju shkojnë pa i mezit, më gënë. Edhe kjo është më rëndë. Arrin ti në mes. Edhe njerëzit të kanë memorizuar edhe ku ulesh, në ku është ai djali që rrin në mes. Ku është ai djali se ne jemi çuna, vetëm një kemi. Po. Por ajo bën gjithmonë një parantezë, thotë, sot mos ma vini re. Jo këtë thash me vedie. Aha. Po, do ta kur ta riktheme. Jo, e thash me vendie. A i mesit? Po. Në dy anë. Kërse i mesit, unë sejnë stadion. Pa, serios. Por, ata ishën shumë të qartë, ku shpyët, e se ne i thamë që... Pa, pa. Ka i kërë. Po. Ka i kërë. Eshtë një ma betë shu. Ka i kërë, por, a ju pëndua dhe u rikësue sërishë. Si në qifte që kërkon dikush, një nga partnerët kërkon pauzën, dhe kërë kërkoj pauzën dhe u kësue shumë shpetë. Të gjithë rikëthejnë një ditë. Të gjithë rikëthejnë një ditë dhe kërë. Por, jo, këtë mos e thuaj, mos e thuaj se të alem suspansa, a rikëthejnë apo jo të gjithë. A, të së të di. A, Logaritë sa suspansës. Ndjekim ato TikTok-et. Ishtë mos shkojë. Shkojnë qa shembuj që janë? Shembuj të këqinjë. Po njëma, në klab më pikim për të bërë mësime. Po mos përdor një maska. Balë me maska. Abi për këtë është që të jeti qikë shumë. Të mësosh. Adrenalin. Të mësosh për jetën. Dojë qikë adrenalin. Me kërcy. Shofim ato titët, i shofim. Mësë fillojmë flasim që e më gjësë. Shifrat të të shmënduara, bëhet publike pasuria e Luiz Eilit, nuk dhe rabesoni se sa është shuma. Sa? 1 milion e gjysë lek. 1 milion e gjysë lek? Po, ajqë. Si ishte përpa, kua këtë shumë? Ajqë, 1 milion e gjysë lek. Ajqë merë në muaj. Me këtalë është ima. Ajqë merë në muaj. 400 lek e ka rogën. A, po si me 400 lek e rogën e merë në ajqë pra 1 milion e gjysë. E se merë në reklamat. Ashtë ka logari gjëndje. Jo, me besoj, se në fakt biznesmenot i kanë gjithmon pasurit e ngrira. Pa luajtëshme, nuk i kanë kesh. A ti njëshit. Si vëste ngrira më bëjtua kjo. Do t'a bëjsh 10. Po, e bëjmë. Asaj 10-ës. Me vërtej kanë të përse duhet të nxjerim pra pasurin. 0 të tjera, e do bëjt 10 milion. Po jo do thoni. Jo lek. Vro, apo lek. E vro. E vro. Edhe pse është një me një, s'ka gjë vro prapë. Ka rëndësi, del jashtë. A, po. Të duen. Të lutëm. Pastaj, ne po bëjmë i gati për tyrën bashkimin Europian, kështu që... Pse jo? Ashtë. I ka marrë lekët kë? Qa lekësh? Të çmimit, ore. Po, një qinëse. Po. Do përse në qinëse nuk meret kur njëherë që gjithë që e njojnë televizion. Janë një pjesë. Se ka interesa. Janë një pjesë, le themi. 80. 80. 80. Po. Edhe në një qokë e ka bërë ai 40. Se tash, po. Po. Po e dha ndonjë njeriu se do jepte lek. Do të shkoj ndantaj me Kristin, kujt i thashë do t'jap lek. Kristi. Po, po Kristi i dha. Kristi. I ka dhënë Kristi, mohë Kristi. Kristi ti ka dhënë. Po, po. I ka dhënë. Jo, Ronaldo Sharkës. Ronaldo si tha do t'jap. Po. Oh, dhe Ronaldo si ka dhënë. Po. Është e vërtetë, është e vërtetë sepse në momentin që ka humbur babain, Ronaldo e thaj që, po, thaj që do t'jap, nuk e di se sa ka thënë, si jam e sigur, po e ka thënë që do t'jap një shumë. E rëndësishme thonë është kesh për t'marë, se i merë se jo, kismet, se i dit do vi. Nuk me dojshë Ronaldo është nga ta që do t'i thotë që ke për t'më dhënë, se ajo ishte informë. Po e di publiku. A, publiku s'te lë, shikon? Publiku, publiku nuk të lë, të gabosh. Por le të themi që ja... Ja i ka bërë këto qokat. Ja një shpia blen fansat. Ja 11 milion do kishte me gjithë qokat që ka bërë ka 10. Ja do blen shpi tjetër. Edhe makinën fansat, ja duruan. Fansat, fundja fare. Ore, për është sargjon lejkë? Sargjon lejkë. Se ku dojë që të shkojë kjo thonë, jo, jo, e qojë më ofendim nëse paguan. Po, jo, edhe mos bëj reklam fare, zdunë reklam fare. Po, mjafton që shkeli ti. Edhe mjafton që jeti këtu. Këmba jo të zbukur në mjërsohet cilësia për dzolës. Por, 10 milion euro për një vit është bukur. Është shumë mirë, më pëlqen. Shumë mirë, dhe mua, shumë më pëlqen. Perfekt. Si djetë kur të busjesh fati. Do dojë që kjo të ishte edhe për ne, po... Romina... Edhe sikur, me të tre, pjesnim për tre, le të ndanim, por... Kush do të ndajmi?
Romina është futur në mendime, e kapa një moment, ishte duke u menduar, thoshte, au, 10 milion euro për një vit. Pa. Si dihet kur të bësjesh fatja, do më bësjesh mua val. Si dihet kur? Do më vi val mua këtë qas. Po, pra, po mendoja kur do tjetë viti imi artë. Po? Me 10 milion euro se besoj. Po pse? Po te njishim po pse? Tjetë. Pse, more? 10 milion nuk... Fakti, ajo që ndodhi ati është një histori hirushe, e ke para shkrimi. Kujt, do pa, sa më ndodhi një gjë, më them të mos e nisë që ditë në partë të shkollës që vjen me të dalsh nga klasë. Bravo, Bora, për viti parë summer camp, për shtoni. Dita parë summer camp. Bravo, da e të kalim të tjetë. Oh, jo, pa, da, këtëm, se këshu i kemi, dhe në stand i kemi. Jo, jo, më fajt pak, më fajt, du më thënë, ti me mamën dhe babi në shpike e fol vetëm anglisht. Yes, British accent. Oh, më rap të pika. Pas ka shumë vërtet shumë e vështirë jetë e se për të. Po, ishte. Këto, gjatë këtyre ditë ka shumë e vështirë jetë e ime. Pra ndaj të dojë që të praktikojë Shqipën dhe erë dhe këtu. Po, po, po. E, më cova, grekisht. Sultanesha Hyrem tregon frikën e saj më të madhe. Qa frike kam? Vazhdojnë kësa i thonë Sultanesha. A, gjithë jetën në da përgjegë. E fakt, unë e kam personazh shumë të preferuar, më pëlqen shumë, që nga Sultanesha. Dini që unë se kam parë fare Sultaneshën Hyrem. Asun, jemi, këtu jemi njësoj. Në fakt, se e kemi humbur në? A bërra pëse me ndonë ti? Unë i kam parë një disa pjesë Sultaneshës. A se ke parë të plot? Nuk e kam parë, ja. Nuk kam arritur të shikoj të plot, sepse ka shumë... Nuk e di, periuda, se dinë të shfarë rarë, më duke se jepim mbas dite si gjë. Nuk e mbaj mend, por gjithsesi ka spikatur me rolin e saj si Sultanesha Hyrem dhe thoshin që një turke, kaq bjonde, me sy blu, edhe pikërisht pse ju dha asaj një rol kaq shumë i rëndësishëm në një prej serialeve akoma më të rëndësishëm, jo vetëm në realizimin turk, por në historinë, se bëshë fjalë për historinë. Po. Që kështu, tashmë ka ndalë akoma më shumë detaje rreth Sultaneshës Hyrem, me emër interesant, por që Hyremi, le themi kështu, jeton në Gjermani për shumë vitesh. Apo prandaj që nga biondinizuar. Po, po. Oh, më i biondin. Dhe ka frikë nga, frikë e saj më madhe është? Uj. Uj. Uj që pim. Lotët uj, uj. Uj, uj se një herë që ka qenë në Portugali, në Lisbon, e ka kapur një dalg 3 metër e gjysëm. Dhe që atërë e sa mori më vetën. Dhe e futi për poshtë dalgë, guldu, se kështu të futëm. Të merë dagë, rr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 
Jo, gulltup s'dini me thënë, valaj, në drejtë. Gulltup? Edhe, të fut dalë nga poshtë edhe të kap ankthi direkt. Po, të kap ankthi. Fillon ankthi, të bëhet fobia, të këtë në fobi, thua, po sigur, sa erë ti kishë në plajë, unë gulltup, pra të ankthi. Këtu, një edhe si bëhet, ashtë i thot dhe artikullet si... A, tani si bëhet, tani, jo, tani ka frika, jo. Tani ka frika dhe tani ka frika, vetëm lak... Shkonë më me pushime, në futet në det. Jo, vetëm lak kemët. Po për ditë, mos ka nëjnë grop. A, ty të ato, që është kajsh. Jo, Romina, gropa në breg shifet? Nuk shifet, a thot Laliot, nuk shifet. Edhe pëse ka rënë një herë në grop ti? Kam rënë, rafë, mos e disa herë. Në grop mrena nukë? Gulldup? Jo, kjo s'ka rënë gulldup, se gulldup është kur të mbledh dalga, kur vje është... Vje në grobë, të thithë grobë... Ka qënë është grobë thisa jo, ka qënë një grobë flus. Po, vazhdojmë, titulli radhës, se qënë kemi mirë nësot? Dita pare shkollës, kemi me humor. Qëfar është kjo? Kushe sotë këtë bora? Qëfar është kjo? Janë apo nuk janë bashkë? Kjo foto vërteton raportin mes Adrorës dhe Kapital Ti. Isë të kam, Kapital Ti ka qërelës? Me leje se do të flasi bora. Jo, po i ka flokët me onde, për ka bërë këto modelin e rikë shumë. Si kam bërë, da? Dali ashtë me ditë në parë, shkollës rejtë. Ja, për zotin. Qa ishte? Ore, kush ta që është Adrola dhe Kapitali? Po jamu i po të them, ja. Parë me ata sy. Po jamu, ja, ja, ja. Po ku i pe? Blu, blu, blu. I kam jëshin dhe të griva. Po një më shkonga. Në aeroport. Kemi qenë të njëti në avion. Au. Ata të dy dhe dy qifte tjerë të njohë. Ti e sole foto në të... Edhe ne le themi që kemi një impakti si dy gazetarë kështë dhe. Pas ka qenë avion... Nuk i bëra foto se nuk i kam patur këshu, por kemi qenë të njëti në avion. I kam parë fansë, do më thënë.
le themi Shqipëri, Itali, nuk po japim lokacione vend, edhe pse le themi ka dalë në një farë mënyre. Por që ishin në biseda me së tre çifte me njëri tjetrin dhe kanë qenë ulur të dy afër me njëri tjetrin. Mos u parë rruga më. Ashtu është. Në mes tre çifte ata janë të dy shok. Po. Po i ka rënë në rruga se kanë thënë hajde po e bëjmë një xhiro andej. Po e më kur ke shosh një përbashkët detyrohesh ndonjëherë të shkosh kështu. Të drejtë. Dyshe. Aq bukur dukeshin të dy. Mashallah. Marova duke. Shumë bukur. Inshallah. Ja. Inshallah kave një hunë. Kështu, apo kështu, apo kështu, apo kështu. E, po, shiko. Tani, këtu, se këtu fillon, po... Aha. Gjithsesi, ja. Seriozisht, i ka parë me të vërtetë dhe një gjane shumë, shumë bukur bashkë. Kjo është shumë rëndësishme. Atëhere, janë apo nuk janë? Janë. Bashkë. A janë në foto? Po, pra në foto bashkë. Në aeroport ishin bashkë, në avion ishin bashkë. Me shoqnin ishim bashkë, që janë këta të dy, barat bëni ju tani. Që janë edhe dy shok në gusht. Shok në gusht. Jo, mërë, mjafton të bëni pyetjen, a dukeshin bukur ata të dy, a shkonë me një tjetrin? Shumë. Tani është një nga ato çifte, me thënë drejtën që edhe mua më pëlqen shumë, kur e shohë në media, të dy simpatik, çift që duket në fakt sikur janë bërë për njëri tjetrin, që ti sa ishe. Fix, do më thënë të ikën edhe ngjerësh kokën brapa, po kështu që... Po, është e vërtet, është janë shumë të këndshëm. Shumë i bukur, kështu që janë bashkë. Të dy të qatë, dhe kështu që me... Bukur, me trashgi, me jetë të mbarë, o zotë, në silin edhe neve sa sheqerë ka këtë. Amen. Vazhdojmë. Sa sheqerë ka. Vazhdojmë tjetë. Shike. Will Smith, shkon me autobus në premjerën e filmit të ri. Bad Boys? Jo. Apo Bad Boys? Bad Boys, po. Po, i kërë i që kukën. I që si jam su me kukën. O, sa mirë që i sëmurët ishe. Shifrim në i gjë. Ishte lirë që më këkëndi këtu. O, sa është që më pëngon së përbërë, që do të pasë. Do vëm një led këtu të vogël. Nga ato ledet në dimës. Se më duhet dhe mua kam një grob për të mbuluar. Shiko. Tani, a i kishte as kishte lek tani. Si përfundim që iku me autobuz. Po tani unë shof të autobuzin këtu, dhe shof një letë autobuzi. Tani është këtë titull nga tre starë që thot ka hipur Will Smith në autobuz se është ledi, apo ka i vërtet në autobuz? Se nuk e shof lartë. Ka hipur në autobuz. A, është autobuz i filmit. Edhe që të donte? Po bëtë prezentimi. Bëtë prezentimi për prej... Gjironte? Që i kemi zjarë. Që të donte gjironte? Premjerën, po. Premjerën e filmit të ri. Shkur kam bërë këtë gjiron. Kur ishte kjo premjera? Është e gjiro për... Që ja bën kështu, që dele dhe ja bën kështu pansave dhe kalon kështu. Neve s'na bi rrava ti përjetojmë këto me premjera, me kështu se si mi aktore. Po ti bëjë njëherë pas ne, kismet. Po ti e këngtarë, më. Po po pra, po. Mund të plasim me aktorët pra, se aktorët bëjnë këtë ecje, në nëse futbolistët. Premjerën e këngës do dalim autobus për këngës. Jo, më mund të këndoj, për shumë mund të vërdalisë është në gjithë Tiranën duke kënduar në bja autobus. Se kemi edhe këshu. Unë me erën autobus të dy në Tiranë të autobus. Ndërko, pëmët, se këtu janë pëmët që ikën autobus dhe me një këtu. Ska gjëse e bëjnë artistike planin, duke të shumë bukur. Me flaki. Me vjë në përlagje për shumë në autobus, dhe i fish internetit. Ka dhe fisha internetit, vop të ngrenajrë e fisha. Spider-Man. Nga fisha internetit, vje dhe një tel robash. Vop të kap nga anë tjetë. Të në Tiran zbohet. Nuk bëhet. Zbohet. Po ne kemi kështë autobus e shmë. Se bëjnë nga këto me led. Po kemi një drejtë shumë. Ne lajtha i vish 20 herë bulevardin. A nga këta, po në Tiranë kemi të gjitha, sidomos nga këto një, kështu që janë luxury. Luxury. Po luxury. Kemi. Neve gjithë autobuzat tu se ka bërë dhe një klip Elita 5 me autobuz, e bëri grop bulevardin se vetëm aty mund të ecin, edhe shkonte deri në fund tek vej prap. Vetëm atje se vallai. Shkonte deri në fund tek prap. Për fat keq ca nga këto të urbanit, transportit urban, kanë përfunduar kështu ecin drejt dhe fop viziton një herë cilësinë e ujit të Lanës edhe. Po. Po. Për fat keq. Bëjnë si monument, po. E çuditë si apo. Cheers the girl. Vazhdo. Gëllëdup? Gëllëdup të ujë. Opo. Bora. Pësterë letat në dritarët dhe aeroplanit duhet të ngrien gjithmonë gjatë ngritjes dhe ulljes. Tani me thëmë të drejten, kur
nuk dija se si ti thrisja ato roletat. Po. Dritare, grilla. Dritare, grilla. Qarë lloj-lloj emri i kam vënë, me thënë drejtën. Roleta, ere parë që... si a dija emri. Po, po, gjithashtu, gjithashtu. Se po, ne si në shqiptarit kemi emër për çfarë do lloj gjëje. Po, po, se vërtet. Qaj shqiptarët, për shumë, gërgëre. Ke më shqiptarë se gërgëre. E di qa është gërgëre? Se di? O, se di gërgëre? E, po, tani nga zhurma mund të më bëjt një lidhje e kështu në kopë. Edhe, jo, më falë, dhe shëshurët gjithmonë në lëvizje. Gërgër. E, jo, kjo së po më lidhe. Ajo nuk ka një emër specifika. Urdro, gërgër, nështë ajo shëfshin tapetet. Ajo shëfshin tapetet, pa ajo manualja me dorë. Po, ajo ka një emër specifika. Po, ju keni gërgër. Se ndoshta në zonat ndryshme mund të thonë ndo një emër tjetër. Mjetë historikisht i gërgër. Po, kur nuk do që të vesh shes me kërën me gërgër. E, po, jo, po, se ne në shpi nuk kemi gërgër. Se mos keni pas kurjuve, keni linda aristokrat. Gërgërët vogël jo, gërgërët vogël jo, kemi gërgërë. Ata të këtë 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 madhen. Nuk tham nga këto, që se të rejtë të barit. Jo, jo, që se me kërë. Nuk tham kërë se barit. Ajo është rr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 
e dim atëherë arsyen pse. Pse? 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 Ha, se si kalojmë ne vë. Stewardesat duhet të jenë gjithkohës të vëmendshme dhe të shohin jashtë. A mund të ketë një rrezik zjarri ose një motor që shkon keq? Të thonë momente, momente, ju lutem mbyllni dritaret, çfarë duhet shmangit? Po je ngritur. Po pse? Po si mbyllet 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 të vret dielli. Po, li gjumë zotëri të mbyllet. Më falë, kjo që sa po the, që të shikojnë stewardesat nëse po prishet në një motor ose në një gjë, pritet që të shikojnë stewardesat besoj. Jo se i del ati pilotit aty në ekran. Po, stewardesat, se mund të shikojnë ato të parat. Aha, ato janë këtu ndërko. Po, e janë gjithkos duke bërat fjellimin që se kupton Farë, nuk e kupton asë kush atë, dhe bënë janë gjithë këshu duke lëvizër për i këta një që... E bukur është edhe kur të vinë për të të shërbyrë, diçka... Uj? Tënë... Jo, ma... Zotëri, uj? E diçka vërë reon, dhe bënë... Pjeshtë farë... Nuk e di nëse ndosë në përbot, po të pakëtën... Eshte disa të herëshe vërë Tiranë, Romë, të tash... Më shumë janë të investuara që të shesin ato produkte gjatë fluturimit dhe të bëjnë ato promocione, të ofertë, të tash. Po të vinë shesin parfume, është parfume, të bëjnë ti mundohesh që të urësh në një vend që mos ketë lloj-lloj aroma, që kështu aty ka parfum, parfume, po, dhe ushqime, pastaj të gjitha këto, por dalin edhe me promocione, me të tash. Janë aq shumë të investuara për ta bërë këtë gjë, si duket çështje përqindjeje për secilën që shet ose secilin, se kemi dhe stewardë dhe stewardesa. Por, më shumë kanë mëndjen të bëjnë këtë gjë, se sa mëndjen të thonë njerëzve zotri, ose zonë, që të sou, ri, ose bëjnë këtë gjë, të imësojnë për lëvizjet, ose nuk e di, menaxhojnë situata, jo. Po ta një marketing e kanë dhe ato aty. Më raf pika, aty e gjetëm, për dalë më në ka gocët të promocionit pa fund. Pse, aty? Apo, mirë ato që shesin, po ata që blejnë. Më bëjmë që di që rinë aty dhe provojnë 7 parfume të ndryshme. Po, po, të plasera aty ose kërkojnë lloje lloje biskotash për shembull. Po, ka qenë... Po, këtu e ke lënë me hongër edhe? Ishte njëri në avion që mirë tha që kam me ofertë të parfumet, po i bleu edhe 5 vetave tjera. Do një parfum ti, po ava merr një parfum si kam. Po, mirë, po, se sillova aty. Asun si shafër, është shumë larg, por ajo goca ndenti atje gati 30 minuta sepse ai zotri, ai djali që ishte bashkë me të fejuarën aty. Shif, po. Përveç se i bleu vetes të fejuar, bleu edhe 5 parfume të tjerë, të cilët i shpërndau dhe tha, "Zonj, ju doni një parfum t'ja bëj dhuratë?" Me 5000 lekë ishin ato parfumet? Jo, ato ishin me shumë me ulje, domethënë gati 70% ulje. A mos ishte nga këto merr 5 përfitosh një falje? Ai kishte ndarë mendje që do paguonte 200. Ai tha, "O paguaj 200." E pra, s'ka pas ti kthej ajo ndoshta. Jo, ai tha, "Tha me të vërtetë këtë gjë. Unë në Londër tha, do blija këtë tha 500 euro, 800 euro tha." Për të hequr që për të hequr i kam sikur bleva një 800 euro. E koli taks është problem më i madh. Pra, e fut prapë në xhep. Kot. Si xhep xhepi? Xhepi, xhepi. Xhepi. Qa të tua ti? Unë jam pa gjumë, juve që ngeni... Jo, jo, unë jam shumë regullit. Regullit jemi gjithë, qke? Ecim. Ecim, ecim. Ecim. O, regjia! Po, po, po. Nën pyetit që duhet të përnë gjatë akimit të parë. Sa shumë që e nërë? O, u, dhe do 5. Tek pyetit e është
atë pëlqej. A, kjo është presorja. Edhe kjo është presorja. Se mund të bësh të pyetje, do më thënë. E bën, e bën. Vetë nuk kuptohet. E bën, e bën. Qunat e bënisht e bën. E bën, në? Qunat e bën, e bën se dhënë konfirmim. E më gjithë në me thënë që ju së... Po. Jo. Po ikmi, se dhe unë së të doj aty. Unë kotë një unë. To dy pytit e pare nuk më pëlqejnë, nuk s'kam boku. Na e thuaj. Nuk s'ka qenë dashuria jote e pare. Takim pare, direkt. Kjusë është ti tjetrin. A, po si. Ose tjetrin. Mami. Qatë në kra? Mami shpirt. Mami. Po. Si ishte puthja pare dhe sa romantika që më bëndi? Po, po, po. Ecin dhe pikat të tjera. Se që është me vendin? Po, jo. Jo, po se. Si mund t'i bësh atë pyetje? Si mund t'a pyesësh? Pastaj futu të llohun detaje Më thuaj dytë vërteta dhe një gënjeshtër. Tekso. Ti thënë, hajde, këtë do thush parë. Qëfar do bënit me jetën tuaj nëse parat nuk do të kishin rëndësi? E ha, po po. Vizë që të ashtë. Kje kanë mundu shumë për gjithë pytje koti. Do isha të shumë 7 herë. Qëfar është... Do isha të shumë. Do isha të shumë pa po pytin e koti. Qëfar është ajo gjë që ju e keni dhe befason të gjithë njerëzit? Mirësjellja, mirësjellja. Unë i them gjithmonë vetëm i gjo. Vazhdojmë. I them edukata. Po, po, mirësjellja ju në të. Edukata. Goldut. Goldut. Qok, qok të lumë. Wow. Si është fundjava ideale për ju? A, oke, kjo mund të konsiderohet. Tu është nga kujtja i gjashtë kjo. Romina ndërko, ullungri, ikëm përja përja. Po, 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 dhe ti i dua me manual ndorë. Romina të vrapu rrugve. Pritë se jam të pytja gjashtë, po e aman, të pytja gjashtë në talonë Romina. Pritë se më pëlqejo. Si ishte fundjave ideale për ju? Si ishte? Po të shënë si ka kjo, po e... Vetëm shprina, jo. Do jetë është ti ta marrojnë. Shbo si lokomotiv, sot. Vëndi i preferuar ku doni të thoni. A, thars... A, po, po. A, po, po, këtë e mirë kjo. Po pëse janë nga fundi këtë të mirë? Nga fundjava? Po si është mërzitur. Diçka që doni të arrini këtë vit? Sënime, dhe a i prej gjithmonë të thua që po të fejohen më artëm. Po. Që thua të bej lek. Ose të kap një burë me lek, për shumë, të janë thurë që zë. Sa burë. Dhe, cili është komplimenti më i mirë që keni marrë në ndonjëherë? Edhe me që jemi ku po ja bëju në këtë pytje. Cili është komplimenti më i mirë që keni marrë në njëherë, goca? Po, hecë rej, më të jakë në pytë farë. Po. Dhe mbyllim. Po, pse duhet të themë, shko, ma më duke të budali kjo të njëtë. Do të pyesi që cili ka ishën komplimenti më i bukur, ti bëje njëherë dhe pas të e konsideroju nëse ishte komplimenti bukur apo jo. Që këshu, pyetën duhet të akëtë në ditën vazhdim vartë nga komplimentat e tua. Mja, unë të arroj. Ecim të këtë ftuarit. Pas pak do tjetë në studio profesor Sazan Guri, i cili do të na flasi për lidhjen e shqiptarët të Prizrenit. Në fakt, një ndërgjarët më të rëndësishme në Shqipëri, që sot, pikëri sot, bë 126 vite nga krijimi, dhe mesa duket ka pasur her pasër e revit pas viti, sugjerime për të qënë edhe dit ose fest komtare, dhe qëfar ka ndodhur që nga lidhja shqiptare e Prizreni deri mësot, në e shpigon profesor Sazan Guri dhe të gjithë bisetën të zhvillojmë vetëm pas pak. Dhe më pas në studi do tjetë, se po i bjem shkurt e shkurt për shkak të minutajshet. Shumë të ftuar sot edhe duhet t'japim rritë. Marben Giga vjen pas pak në studi e cili është kërën shqiptar, sepse mos gaboj fundjavën që vjen në Durrës, do të mbahet eventi më i madh i kërcimit për herë të parë në Durrës, Just Move, ku do t'jetë në formën e workshopeve, do t'vinë kërcimtarë të njohur nga e gjithë bota, mësues që mund të shërbej kërcimtarëve shqiptarë për të krijuar kontakte, dhe për të marrë eksperienca të reja, por Arbeni do të na flasë edhe për karierën e ti në Londër, bashkëpunimet me brendet të njohur si Nike, Puma e të tjerë. Dhe më pas në studio, si që premtova, vjen ajo më e bukura e Shqipërisë që kurorzua mbrëmjen e së shtunës në Miss Universe, Francesca Rustem. Me bukra Shqipëris, prap një dursake, zemë. Po, pra, dursi, gocat e dursit. Gocat e dursit janë fantastike. Dhe nuk është ere pashik. Edhe ka qenë konkurencë shumë e forta, se ne kemi pasur shumë gocat e kumë në studio, e kanë qenë fije, përtejtën, gjitha gocat. Por të gjitha kanë delë fituara nga i gjithë eventi. Francesca ka që 14 vjetë në fakt që është pjesë e botës së modelingut. Ne e kemi arritur që t'ja marim një sinkron të vogël momentet e fitores, po sot do t'a kemi për t'folur gjerë
pak më gjatë për ta njohur edhe më shumë. Pastaj më një herë pas Franceskës do të kemi atë. La creme de la creme do të jetë intervistat ekskluzive nga tapeti i kuq me VIP-at Ledri Vula, Valon Sheu, Endi Demneri, Deda Kokomani, Albert Dumani, Eduard Deda, producenti e shumë e shumë të tjerë, keni gjëra të rëndësishme për të parë. Për t'ju dhënë një ekstrakt të vogël, shifeni pak të video. Po, vetëm pak, nuk kemi... Të rikthimet beso? Sa bukur. Aça jeti. Me Ledrin jemi shumë mirë, nuk jemi zënë. Ajo ishte shumë miqësore edhe pse të gjithë thonë që ot ka kërcënu Ledri. Jo, jo, Ledri është shumë. Ka filluar komente. Po mirë, mos e pyeti të bëri se është gazetare, çfarë problemi ka? Pa e marr përgjigjen akoma. Përgjigjen do ta merrni në fund të emisionit të sotëm gjatë presit pak. Edhe ti rei do presësh pak. Është fundi fare, fare? O bo bo. Po jo fare fare, se pastaj ka mesin sertit, ë? Po. Është në fund. E pra mirë, po. Okej, dhe pastaj do të jesh shef krenari me recetën e ditës, që kështu tani do të ikim të dëgjojmë pak horoskopin të ditës këtë djalë se do ta nisi ditën sot. Edhe javën. Themi për pak, qëndroni me ne. Dashi, jeni gati për të ecur përpara në punën tuaj aktuale, por duket se njerëzit rreth jush po ju pengojnë në një farë mënyre. Ndoshta ju jeni në një ekip me të tjerët që thjesht nuk punojnë në të njëjtën mënyrë si ju. Mos hezitoni që të kërkoni një transferim. Demi, marrëdhëniet e mira me të tjerët janë një katalizator për suksesin tuaj në vendin e punës. Mos e nënvlerësoni dhënien e një komplimenti të vërtet një kolegu. Ky person mund të bëjë një favor për ju më vonë, i cili përfundimisht do të çojë në suksesin tuaj. Binjakët, qëndroni të përqendruar tek detyrat që keni në vend që të humbisni në një ëndër. Me shumë mundësi, nuk do ta keni të vështirë të qëndroni në rrugën e duhur sot në fakt. Ju keni potencialin për të bërë mjaft gjëra të bukura. Ju jeni në gjendje të arrini më shumë se sa mendoni. Gaforia, mundohuni të shihni pozitiven tek njerëzit. Relaksoni dhe mos u shqetësoni aq shumë për dramën tuaj të brendshme. Ju jeni përgjegjës për krijimin e një trazire. Gjeni rehat në një projekt krijues. Bëni diçka që ju pëlqen, të bëni që ju bën të lumtur. Luani, ju duhet të zbuloni se ana juaj aventureske ka mbështetjen e emocioneve tuaja. Këto dy pjesë të shpirtit tuaj po punojnë në harmoni për t'ju ndihmuar që të shtrijeni përtej kufive tuaj. Provoni fusha të reja dhe bëni pyetje kur nuk kuptoni diçka. Kjo është mënyra e vetme për të mësuar. Virgjëresha, shpërblimet do të derdhen sot në një përgjigje të punës suaj të palodhur që keni bërë. Përfitimet financiare janë afër, ndaj mos keni frikë të rriteni dhe të kërkoni atë që dini se keni fituar me të drejtë. Më shumë nga sa mund të mendoni do të vijë drejt jush. Peshorja, merrni kohë për të stabilizuar veten në vend që të hidheni në mënyrë të rastësishme nga një projekt në tjetrin. Sot do të jeni shumë më produktiv në punë kur të ngadalësoni ritmin dhe të organizoheni. Ndihma do të vijë për ju nga të gjithë anët sot. Akrepi, projekti për të cilin po punoni aktualisht ka marrë një kthesë që nuk e keni parashikuar. Shikoni se kjo rrugë e re është në të vërtetë për të mirën tuaj. Përsa i përket aspektit sentimental, sot do të merrni disa lajme inkurajuese. Shigjetari, mundohuni të mos lejoni që një qëndrim negativ të zvarritet në punën tuaj. Mund të jeni të mërzitur nga ritmi ngadalt me të cilin gjërat po ecin për ju, por mos u shqetësoni. Gjërat e mira kërkojnë kohë. Arritja e qëllimeve tuaja të karrierës është një proces i gjatë, jo një arritje brenda natës. Britsjapi, ju jeni në një pozicion fantastik për të bërë lëvizjen tuaj të ardhshme të rëndësishme në karrierë. Mos harroni se në këtë kohë marrëdhëniet tuaja ndërpersonale me të tjerët janë një pjesë kyçe e suksesit tuaj. Mos e humbisni këtë si një nga pikat tuaja kryesore të forta. Ujori, mos ndërmerr asnjë rrugë të shkurtër sot, sepse çdo përpjekje do të kthehet vetëm në kundërthënie. Do të përfundoni duke rënë me një dyzin hapash prapa. Bëni gjërat sipas planit dhe do të bëni përparime të mëdha në punën tuaj sot. Peshqit,
dikush me të cilin punoni është tepër kritik ndaj punës tuaj sot, por mos e shihni këtë si një gjë negative. Kuptoni se ky person po përpiqet vetëm që t'ju ndihmojë. Komentet e tij ose të saj në fakt po nxisin suksesin tuaj, prandaj sigurohuni që ta pranoni këtë kritik. Ky pra ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme. Mirëmëngjes, sërish jemi rikthyer në studio dhe tani do të flasim me profesor Sazan Gurin për, le të themi, për një ndër ngjarjet më të rëndësishme të konsideruara kështu në Shqipëri, për lidhjen e Prizrenit. Dhe fik sot bën 146 vite nga krijimi i lidhjes së Prizrenit. Pse është quajtur si një ndër ngjarjet më të rëndësishme dhe pse ende sot e kësaj dite merret për bazë i gjithë synimi që ka pasur lidhja shqiptare e Prizrenit. Mirëmëngjes profesor, mirë se erdhe. Mirëmëngjes profesor Sazan. Mirë se erdhe. Është kënaqësi të flasim për këtë temë ti dhe faleminderit ty që vjen gjithmonë e gjen mundësinë edhe kohën. Të hym direkt në temë? Po direkt. Pse ka qenë kaq shumë e rëndësishme dhe pse është akoma si referencë ditën e sotme, se thuhet që ende ka të njëjtin synim. Ende është aty lidhja shqiptare e Prizrenit. Ende është. Dhe lidhja e Prizrenit ishte një lidhje që shqiptarët për të parë, sepse ka pas shumë kuvende më përpara saj. Që nga kuvendi i Beratit 1829, është kuvendi i Ohrit, është kuvendi i shumë i rëndësishëm 1703 që organizoi Papa Klementi 11, ku bëri përbashkimi shpirtëror të shqiptarëve 1703. Edhe të thonë që aty doli emri për të parë shqiptarë zyrtarisht. Pastaj është kuvendi Dukagjinit 1602 që mblodhi mbi 2000 burra. Por kjo arriti kulmin e konstitucionit shpirtëror, kombëtar, sepse Shqipëria që është një, aty që kemi në nevojë sot. Pra nga pikpamja administrative, politike, ushtarake, arsimore, lidhja e Prizrenit i konfirmoi që shqiptari, pavarësisht me kërkesa, ta më majo foto edhe tjera, me kërkesa në dukje për autonomi, që ishe, se këtu nga trojë njërëgjit. Të nga trojënti. Ne jemi gjera historie. Unë kam një arsye, ndoshta shumë morale, që duke qënë stërnipi frashnjotve, dhe unë jam rritur me këto njarje nga babaj, me të mbrejtën. Ta që pëse babaj në gjitha fëmi më zjodhi mua për në treguar, ose pëse gjyshja më zjithë mua, këte nuk e di. Po, prapo, të që ke histori më vete, përse e ti i përzgjidhur i tyre për treguar historinë. Dhe unë jam rritur me këto njarje. Kam lexuar librat e Naimit, e Samihut, e Abdul Frashti, i kam lexuar që vogli, vetëm që nuk i kam dhënë rëndësi. Kur vajta 40 vjeç jam betu mbi varr, babai që unë do ndjek këtë rrugë. Edhe kjo është arsye që unë merr. Edhe vazhdova. Tani ka pasur një gjë që edhe ju e that. Kuvendi i parë ose lidhja shqiptare e Prizrenit ka pasur synimin për të bërë bash Shqipëri, Kosovë, gjitha kufin dhe për të qënë... Po, mbrojnja atë që duam ende sot pas 126 vites. Po, administrativisht, po, politikisht, po, në mënyrë asimore, po, shpirtërore, po, vetëm se ishin dy grupe, si që ndodhë gjithmonë këtë gjerat Shqipëri. A meret për bazë edhe sot? Dy grupe, që një grupe e kërkon të pavarësi, autonomi nga Turqia, dhe një grupe që beson të ende. Po, ne shojmë që, le themi, brënda lidhës shqiptarët Prizrenit, ne kemi, le themi, legislacionin shqiptarë, mënyrën e shtetëformimit shqiptarë, e kemi enda atë që kemi tani, e kemi, le themi, se të trashiguar nga lidhës shqiptarët Prizrenit. Sa kanë ndryshuar me vitet, dhe sa imi bazuar në të lidhës shqiptarët Prizrenit? Ata vendosin që pikërisht pjesa e reduksionit të ishte mbi bazën e kanunit të maleve, ose kanuni i Lek Dukagjinit, ose kanuni i Sulit, kanuni i Skënderbeut, kanuni i Dibrit. Këto ka qenë 5-6 kanunet kryesore shqiptarve. Dhe kur Justiniani e ngriti mbi shumë element mbi kanun të drejtën romake, në 530-40, Justiniani i parë, që quhet si guvernatori juridik më i madh i botës, atëre, pse mos e ngritën edhe këta? Dhe këta e ngritën. Dhe ashtu e menduan që gjithë juridiksioni shqiptar do ishte mbi bazën e kanunit maleve që si që tjetër një drejtë juridike 10.000 vjet. A shi, këto gjerët e veçanta edhe mund t'i ndzini këshu ju, po edhe ka dhe një është që qeshin akoma. Si stamleve, ne këtu e kemi të thënë që gjua angleze, gjua anglishtja është një dibrancë shqiptuar keqë. Në fakt nuk është bërë shpjegimi, se shpjegimi bëhet në të libra. A i kërë e gjonë për e të parë, që ju, të ju e kam thënë, që, mirë po, njështë kërë e gjonë për e të parë një gjë, nga ju që janë vrarë shumë për të vlerat e tyre, janë vrarë, a këte ka bërë pushtusi? Pa mërësi se pushtusi ka kaluar në Shqipëri, thot,
Edi Durami si ujë në shpinë të Rosës. Nuk i ka prekur konstitucioni shpirtëror, po gjurmë kanë lënë. Dhe ti për 500 vjet arrite që ti mos dije kush ishe. Dhe ti mos edhe sot kur i dëgjon ti për herë parë 2-3 për shembull shumë gjëra me vlerë, ti shumica e njerëzve nuk e besojnë. Pse ne jemi ata, sepse të kanë vrarë aq keq ty në pjesën tënde, qoftë ajo arsimore, shpirtërore, ideologjike, sa ti thua pse un kam qenë ai 1868-ën. Po, ndërkohë ne shikojmë gjë tjetër, elemente që ju edhe i zbërtheni më pas, nëse regjia do na ndihmonte, burra të cilët sigurisht të gjithë personalitete që janë të mbledhur në Odën, le të themi, të lidhjes së Prizrenit, të ulur, të gjithë këmbëkrysh, duke dëgjuar të parin, ajo zona ose dhoma e shtruar me shilim, ata të veshur me kostum popullor, dhe të shikojmë edhe flamurin anash të gjithë dhomës, me njëherë pas kësaj do tjetë edhe fotoja që ne mund të pasqyrojmë. Janë fotot e vjetra. Do më thënë, janë disa pasqyrime që tregojnë se ka tregojë traditja jemi këtu. E ndaloj vetëm pak këtu, regjia, ju lutem. Shikojmë flamurin anash, shikojmë burra të veshur me kostume tradicionale të gjitha zonave, sepse duken kostume Skënderbeu lart mbi oxhak dhe mos gaboj Abdyl Frashëri ka qenë në Abdyl Frashëri i cili e themi për herë të parë ka dashur që të tregoj reformën në ose reformën ose të gjitha pikat për arsimin për kulturë. Shumë mirë. Sepse Abdyl Frashëri edhe kur dihi e la manet që bënë që donë dhe o parë si muar popullin ta. Pra, ka qenë i pari ai dhe atëherë ka qenë çudi. Dhe i biri kur e elmuar në Boston me tatë Abdyl Frashëri njëtë një gjitha, bënë që adoni me mua dhe për arsimon e popit. Kjo është dëshpëra ime. Unë që kam bërë këto libra, që më thonë shumë veta, që bodë shkuajtë, bodë lodhe, jo e them, sepse vetëm arsimimi ose ndryqimi. Ti ke synim të qosh në vënd fjallën e Abdyl Frashëri. Po pa tjetër, pa tjetër, jam i betuar për të gjitha dhe s'ka bu në të më bledhë. Dërko, profesor, për të bërë edhe një loj për mbledhje, pse ishte kaq solid ky organizim politik dhe cilat ishin kërkesa dhe çfarë ka mbetur pa realizuar sot e kësaj dite nga ato kërkesa dhe nga ajo ideologji? Po pra, e para që ishte gjithë përfshirës, që ishtin Shqipëria, Shqiptari, më saktë, në ato shtete që sa po ishin formuar, sepse me të vërtetë ne kërkuam autonomi, ndërkohë që Serbia e mori pavarësinë në atë vit. Se frika e ndarjes të territoreve, po. Po Serbia e mori me ushtar rus, nësa ne e kërkonim autonomin në shkallën e parë, që na qoi ke pavarësia në shkallën e dytë, e mori nga vetvetja me mira kundërshtare që kishim në forca njerëzore, po edhe me fuqi të mëdha. Ne i kishim në 1880, një kohën që ishe lidhje prezidenti funksiononte, në 1880, me prirashtim të dy gazetave gjermane, të gjithë kundra, po kush e bëri që shqiptarët janë të vjetër, më të vjetër në Balkan apo në Europë, e bëri kjo lidhje prezidenti, se kjo evidentoi të gjithë atë kohë pelagjike, gjunë e vjetër, e lidhe e prizenit. Po, por gjithësia, duhet të ndihemi të trishtuar ne që e dhe sot pas, 126 vitës, ne akoma duhet diskutojmë synimin që ka pasur lidhe e prizreni dhe ajo që gjemë në ditët e sotme. Po, pra. Se le themi që ne themi që jemi ishte dhe duham shumë që t'jemi gjithë bashkë, në të njëtin teritorë, në të njëtin administrat, edhe nga në administrativa, aman, nuk është këshu. Dhe ne sot e kse dite synojmë për teritorin tonë. Do thotë që edhe pas kaq vitesh, ne do të arrujmë me kaq shumë fanatizëm. Ka pa, diskutimi. Shiko, neve shqiptarët, shqiptaria, ku do që ndollemi, ne nuk kemi projekte se si të sulmojmë, se si të shbëjmë të tjerët. Gjithmonë kemi shënë në mbrojtje. Kemi shënë në mbrojtje të tjerët. Pra, në qofë se flamurin ata, edhe ka marrë flamurin me Shqipojnë, duklenore, e ka marrë me Selgjuke, me Mongolë, me Indianë, me Serbë, me Slavë, e kam patur aq kohë në shpatu, ose në flamurin, sa për të pushtu të tjerët. Nësa ne kemi patur aq kohë, sa për të, dhe kemi akoma vetëm për të mbrojtur. Pra, Shqiptarët, dhirë ke përgjigje për të suaj, që me dërte, ne duke qënë një popull në gju, në etnok, në kulturë, në shumë gjera tjera, popull atë edhe amë, dhe fëmijët, që ka rëndë kjo, fëmijët që kemi dalë prej neshë, që kanë dalë prej neshti, këtë do të dohet popullin sërbë, po që e shkjau? Shkjau një shqipari i bërë sërbë, ose slavë, po që është sërbi? Sërbë, së është arbë, sërbi, po sklavi, s'ka lafe, këse që kërë erdhën fillimi, erdhën si sklavë pa lafe, të uruarit ti. Pasaj kërkuan në morën një copë tokë ti, morën dhe një copë aty vënd për kishën, e pasaj filluan zërë dhe përdorën kishën, flamurin dhe përdorën për të sulmuar. Pra, kjo popu që
është me mira projekte, le temi me 10 projekte, ti jemi tamam me kemë në tokë, i ka kundra vetës. Për shumë projekti, Qubrilovic, që do vinë ke pyta juaj, që pse jemi sot këshu, po punohet aqë fort të tjerët me projekte për ta shbërë, bëni sam shumë Gjamira, thot Serbi me në projektin Qubrilovic, bëni sam shumë Gjamira, Moskëve, në vende më të dukura, shpëndani shqiptarët, bëni shqiptarët ta kenë të letë të ikin, ta kenë vështirë të rinë. Po këto janë projekte, këto janë projekte që a funksionojnë edhe sot akoma, që është popullimi qajës sot, është projekt vazhdim i asaj që ishën 1937 Qubrilovic me 37 pika. Pra le të qita, le të projektuar. Po, projektumër, pra atere, kush është vëmendja? Që ju, me emision e simni në kujtes, që kjo njare të mëshërbej mu lesson to learn, mësime për të mësuar. Atere, që nuk u bë atere, që një rrymë atë caktuara do të jemi të bashkuar, do të jemi koezion në marrën e vendimeve. Kjo atëherë nuk funksionuan sa duhet. Që Ali Pash Gucia ishte një grup më vete, një grup tjetër ishte që e pranonin ende sultanin me gjithë se dërgoj ushtri për ta dërmuar lidhjen e Prizrenit. Profesor, duke qenë se është godina fizike në Prizren, dhe unë do doja të dija nëse ju e keni vënë re, ka një interese, sigurisht e keni shkuar, pa tjetër, edhe unë kam shkuar e kam parë, dhe ambientin që është, le themi që është ruajtur në mënyrë shumë të mirë. Dhe i gjithë ambienti që në oborin e saj. A ka të rinë që janë të interesuar të shkojnë të vizitojnë, të shohin nga afër historinë, në një dokument të lexojnë rreth e përqarkë, por edhe ambientin aty, sepse të fut në histori shumë, të fut në gjendje. Shumë e drejtë. Shiko, shqiptari i ka të fshehura gjurmët e historisë. I ka në ADN, e që quhet footprint. E keni gjatë, vetëm duhet t'ja kujtosh. Për shumë, kur vinë vizitorët nga Europian, në shpim time në Mangalem, pa akoma se kam bërë në muze, për që jam në ndërtime Sipër, dhe ndalojnë pjesi ku është Kalaja, dhe unë i fusë qikë në rrje dhe ata, edhe vetë atati, kur janë shu kafë gjerë, të bardhosh, i themën që ty të ka sjellë gjaku. Pra, gjaku... Ti mendon që ata janë shqiptarë? Po, pa tjetër, pa diskutime dhe Britaniku, dhvi, po Britaniku që eshme, kemi thënë nga qërë. Po, e kemi thënë. Britja, ty... Por ti identifikon që nga kafka? Nga kafka, po. Pra, dhe temi... Dhe e i bjen për shkak të historis që i ka gjurë në gjak, edhe i riu. E ka i riu, pra, e ka i riu në gjak, footprint, në ADN, e ka i, që kjo historie të parve edhe ka, për të vërshë e shqiptare, ka një loj krenaria, duan të apin kafe në qitë ngritur, nuk preferojnë të bëjnë shkëmbime në martesa racore, tjede, jo se është në një diçka jashtë kontroli, po e preferojnë që t'jenë tisnik. Po, kërja thua për shumë qërë akimi bëjnë? Po, dhe aman po pëndodhë, që në moshën e re sot, janë me mira njërës të rinjë që interesojnë për historinë, për gjunë, për etnokulturë, janë me mira në kohë, në moshën tonë nuk i kishim. Ishim specializuar, këto do flasi arkeologu filanë. Po, ishte përcaktuar, po. Të përcaktuar dhe ti mos urdoni, po urdoni. Me shumë se prej shumë vitesh është kërkuar që kjo datë, 10 qershorit, të jetë fest komtare. Komtare, po, bravo. A duhet ishte? Duhet ishte, dhe. Fest komtare do t'je 2 marsi i Skënderbeut, 1424 në Lezhë, që ne kemi kërkuar edhe presidentit, s'ka këtuja koma përgjigje, edhe kryetarit s'kuvëndit, e për forçave të tjera. Keni kërkuar dhe datën 10 qershor? Po, 2 marsi, edhe 10 qershor. E keni kërkuar dhe 10 qershor? Pa tjera, përsi akademia rejnë tona, kemi kërkuar që 2 marsi. Ka këtuja përgjigje vetë Ministri e Kulturës, për fatë, sepse në përgjigje nuk thejmë përgjigje, po e ktheu para pak ditësh, që do të majmë konsiderat një gjithë t'ilë, por ne do të ngullim këmë fort, që pak në to 2-3 datat që janë shumë të rëndësishme për bërjen e kombit shqiptarë. Mi po edhe një gjithë, ludem, ne me në thonë që kombit shqiptarë u bënë në 820, 30, 20, u bënë me vërnest, fitoj i fundit pavarësin, fitoj i fundit të ndjenjën e kombit. E, gjoni këtyre, o, pëpët, ku je dhe? Dore, që bënë e dhe? Po, kombi, i thonë, gjë e lidhë në grupë, kombi, lidhë. Një popull që kishte etnokulturë, kishte gjuhën e vetë, ne jemi popull jo fetar. Fakti që pranuam 4 fe, sepse tjerët janë slav ortodoks, grek ortodoks, maqedonës ortodoks, a i tjetëri turk musliman. Dhe kërë zbrisë se Shqiptari në Boston ose Stambol, të gjithë to që jam ortodoks, bulgarë, serbë, më të tash, jam Shqiptar. Shqiptar, pra. Pra, pra, ne jemi kombë 10.000 vjeqarë, kur kemi kryuar lautën, të drejten zakonore, gjubletën, qiftelin, vazhdojmë eposin, vazhdojmë dhe kur i kryuam këto gjuhën, 10.000 vjetë për pare kryuam gjuhën, kryuam pronsin vetë vetën tokën, edhe ishim kombi që atere, se kjo është kombi që ka të njëta, kryuam kafkën, kryuam gjakun, zero negativ, edhe kjo është kombi. Bravo.
Të tjerë di, të tjerë di. Çështikat janë dorës së dytë. Çështika, bravo. Po bravo. Ju s'kanë që vatra lugë te vet. Pa mandi ta di. Faleminderit që ishe sot. Sa kafë të bukur ai. Ka kafë. Të sa të bukur e kam. Shikoj, më të bukur këtë ditë. Më të bukur. Ti s'ka parë. Prit, prit, më të bukur. Shi, shi, prit, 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 më të bukur nga akoma, shi. Ai thotë se ai po e rimodelon. Po, po pra, ferma shqiptare janë nga vetëm janë të bukura, po janë për nga Kafka më të bukura. Profesor, shumë faleminderit dhe le të themi dhamë një lloj rëndësie kësaj date. Shumë rëndësie. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Faleminderit. Ikim publicitet, kthehemi pas pak. Mirëmëngjesi, jemi rikthyer në studio për të vazhduar plot me energji ashtu siç e kemi nisur deri në fillim të emisionit dhe çuditërisht i ftuar i radhës ashtu siç do të jetë edhe misja është nga Durrësi. Arben Kika, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Çfarë keni ju? Çfarë keni të veçantë ju durrësakët? Gjitha. Gjitha. Po e po, modest më po. Matematikë jeni shumë të mirë gjithashtu. Jeti mirë matematikë. Mashallah. Tot në çaj, tot në çaj. Jod, jod, ndikon. Ama më të mirën tënde e ke në kërcim. Po, po. Një ka kërcimtarët më të njohur që ke bashkëpunuar me marka si Puma, Nike dhe vazhdon ende të bësh koreografi dhe për shumë artistë të njohur, apo jo? Sa i përket Anglisë, Londrës, nuk e di, Matej. Në gjithë botën me të drejtën. Fantastike, shumë mirë. Dhe ke vendosur që gjithë këtë eksperiencën që ti ke, të bashkosh forcat bashkë me kolegët e tu më të mirë në botë, dhe të vish në Durrës me një event kaq të madh të kërcimit për herë të parë në qytetin tënd të lindjes. Trego pak më shumë, Just Move. Just Move. Kanë lindur gjithë nga nevoja për me bë pushime, me ta thënë drejtën. Filloi gjithë nga nevoja e pushimeve dhe pastaj duke pas edhe një komunitet kërcimi shumë të madh se unë të shtiba banoj në Londër. Edhe me komunitetin e madh besuam tham higim pushime. Po ku? Shqipëri. Ah, pse jo? Në Shqipëri. Po. Në shtëpia ime. Po. Edhe pastaj gjithë tregove që Shqipëria është shumë e bukur. Po, absolutisht. Biles edhe ata e kanë parë edhe biles janë shumë kurioz për me ardhur edhe kështu. Mhm. Edhe thash, po mirë, jemi si jemi ty. Pse s'kërcejmë, se ata di më bëne. Do bëjmë pushim, hajtë punojmë. Se jo. E të lujmë i qikë. Edhe... Ta nuk e kanë punën atë kërcimin punë, kështu që... I qik po, po. Po thuj me kemi pasion. Pasioni, po. Pasioni. Po, po, pse zhjole Durrësin, zhjole pikërisht për këtë adhe dashuri. Ajë, për të piratit. Të qefin, një që ke për Durrësin. Jam nga Durrësi dhe vetë. Ose shiko, për te i kësaj, mund të zhjole Tiranën, sepse Tirana, le themi, kërë qytet, është vëndi që mund të apromovon të mësë mirë aktivitetin. Absolutisht, Tirana, absolutisht, po Tirana s'ka detë. E, pra, pa, për është maftë. Pushimet, pushimet po, që në Durrës edhe më pas po, në aktivitetit. Po, sepse kemi marrë dhe hotelin mu ke fix në plash. Po, kemi e pra, hotelin, po. Po. Dhe ti e ke mirë menduar. Jo vetëm po. Qështë e pushimeve, le temi promovimin e qytetit tënd, le temi tëftosh edhe misht, por edhe ata që nuk e ka njohur, për ta prezentuar dhe këtë rrym të të kërcyëri, dhe me, edhe me pak të nxehtin, edhe me temperaturat e lartë, edhe me atmosferën që do të krijohet, ti ke menduar gjithë komponentët si një gjë shumë të suksesshme. Absolutisht, all inclusive, themi. Sa persona i ke ti të ftuar dhe sa mendojnë që do të jenë? Tashti ne kemi 4 janë koreografët internacionale nga gjithë bota, vin nga Amerika, nga Anglia. Ja, tash ne po shohim. Absolutisht, po. Okej, i prezantojmë çik të gjithë. Douglas është nga Ana Majt, është kolaboratori im se punon me mua në Londër, po është gjithë brazilian dhe gjithë italian. Comfort Fedoki është një koreografe shumë e madhe nga gjithë bota, është nga Amerika, po ka punuar me Missy Elliott, ka bërë koreografi për shumë programe televizive, filma, filmi më të fundit se do dali Wicked. Po. Okay. Ajo është associate choreographer. Edhe pastaj kemi Patience J, edhe ajo është reprezentuesa e Afrobeats në Londër, profesuese po. Në Londër e po në gjithë botën edhe. Dhe pastaj kam edhe të çunë aty se nuk e di. A di si se tani se kam jo se kam panë herë. Të ngjaka pa. Shikoj tani çfarë mundësish mund krijohen nga ky konkurs. Ktu për të gjithë. Nuk është konkurs në fakt, është event ku është si convention. Event, okay, po le të themi është një katapult, është një konkurs, pra është një katapult që ai që vjen aty pjesë mund të jetë një dritare shumë e mirë për të shkuar diku tjetër. Një gjë se una kam filluar me bëj sepse është ne kemi gjithë studentët se vijnë nga gjithë bota, nga gjithë Europa themi, se bota akoma jo, po gjithë Europa, nga Anglia,
nga Italia, nga Finlandia, gjitha ne vin. Edhe un thash, jam si jem tuke, duke bërë këtë eventin tuke në Durrës, thash, ti hapim edhe dyret edhe këtë studentëve shqiptarë, sepse gjë e më e bukur është se këto evente, këto klase, ti shko, lidh me shok, bë shok, nga Londra, nga Parisi, po, krijon kontakte. Si mund të aplikojnë njerëzit? Pra ka një limit të vendeve ose të kërsimtarësh? Kemi një limit sepse salla nuk është e madhe, por është limiti i madh. Tashti kemi limitin nga 50 për tani. Do të ketë përzgjedhje? Do të gjithë ata që aplikojnë? Jo, çdo njeri që ka një qef me ardhmë me aplikuar, kemi website në aty gati. Falis në herë, nisët anglisht e kështu, si pa dashje. Edhe gjithë njëri ka mundësi me regjistruar direkt. Po, ndërkohë, atë rëgë pak më shumë për vetën. Kur ka nisër kuj pasioni joti dhe, le themi dhe, ikja nga qyteti jot i lindjes? Po, una kam hikur kur kam qenë 6 vjeqë. Ashtu, e vogë. 6 e gjithë, po. Kam jetuar në Itali për 20 vjetë. Dhe pasaj ikë në Londër, u bëna gati 7 vjetë në Londër. Por në Itali fillovet? Në Itali kam filluar, po. Dhe kam filluar, u bëni se 3 vjetë se kërcej. Fantastike. Po pse këtë zhanër, pikrisht? Pate, u nisi nga diku, të pëlqeu diçka që pe? Është një historie, vjebu së qeshë se si pa dashje kam filluar. Po pse? Sepse vaj humi një bastë. Unë dhe vaj ishim shumë, jemi prapë se prapë, jemi shumë lidhur. Edhe vaj tha, hajde me mua se do shkojmë kjo leksioni, këshu, dance class. Po. Edhe, e thashun, po mirë, hikim, unë bësha basketbol, unë isha gjithë ke basketboli. Po, vaj tha, hajde, thashun, po mirë, hajde, nga ty, akoma këtu jam duke kërcy. Ska më rriku. Nga i moment. Nga i moment. Arruve basketbolin. Erdhe dhe trenier, i tha, hajde, am bon, këtheu më basketbol. Thash, po, po, ja, se erda. I don't think so. Samir shë ka humbur bastin, vlaj. Po, pra, me vërte. E kishte të vështirë në fillim për të integruar, le themi, në momentin që bërë këtë ndryshimin? Gjoja e... Kishte ka ishë pasion apo të rritë rrugës? Jo, pasioni ka... Nuk e dishe se ishte pasion, me të thënë drejtën. Se kur fillon edhe thjeshtë e bon, thjeshtë shko, se në moshën 10 vjeqë se fillova, akoma nuk i kupton ku është gjitha fokusi gjitha. Po ndjeje një loj ngërqi, pra ishe i qetë në momentin që kërceja, apo ndjeje një loj ngërqi, ishe një loj... Po, meno se akoma këtu jam duke kërcy, do me thënë se jam është ven një rahatshme në email se... Comfort zone, se te. Si ka ardhur suksesi pastaj, pa tjetër që me shumë pun, po të shkosh deri të bashkëpunimet me markat dhe brendet më të mëdha, si që është Nike, Puma, duhet një shqip, sidomos një shqiptar, të arritë të depërtoj ka shumë në tregun e jashtëm, është goxha arritje. Kam punuar goxha, të shti nuk e themi se është se nëllë thjeshtë me një mërëna ditës o mërëna natës. Kam punuar goxha, kam hapur vend vetës edhe në Itali, në fillim, edhe kam filluar me bëjt gjithë oportunitetet se kam mundësia Italia, musicals, televizion, brande, gjitha. Edhe pastaj, kur marova Itali, thash, s'ka mo Italia. Pra. Vazhdojmë në vend tjetër, edhe shkum në Anglija, edhe nga tjetër është si, po, koma hapën, koma shumë. Këndjer një, letemi, një hopë cilësor, pra, një kalim më cilësor tani që ke ikur në Angli? Këndjer një loj zhvillimi në vetën tënde? Londra, po, absolutisht. Në vetën ime, absolutisht, se Londra, si qytet, është challenging, është se të ven, po, të ven shumë me sfida. Po, i herë se ka lo sfidat, rritë është vetë dhe vazhdojnë dhe thjeshtë shkak me kema shumë oportunitetet. Në karjerën tënde, deri më tani, deri në këtë moment, kë vlerëson si momentin më kyç që ti thua që të ka ndryshuar në një mënyrë rrjedhë në jetës tënde, që të ka dhënë dorë më shumë? Besoj se, të shi unë themi se ishë kjo ma e fundi se thjeshtë për me hiku në Londër, tjep të hapë më shumë oportunitetet se ka në Londër është me vërte këtheu, ka një oportunitet këtheu, shef një se është shef këtë televizionik për më po kafe edhe biles të prej rrugën e thë, që bore?
A që këti, po mirë, këthe u mrapsh. Që bore. Që bore. Doli dursi, më parë. Po thoja edhe njëherë për bashkëpunimi me brendet, ke pas ti një loj aplikimi, apo kanë qenë ata që kanë kërkuar ty? Shumica ata se kërkojnë mua. Kam filluar edhe me TikTok-un para se të bonte boom i malë, edhe unë kam qenë gjithmonë me prezencë online. Po, dhe kishin referencë të shifin aty. Ja, thjesht ato shifin videot, të rriqin, në qoshin një mail, duhe me bashkëpunuar, e tha, po mirë, bëjmë. Po, qëfar i bëje konkretisht? Por shumë me pumën? Shumica, me pumën kemi punuar për një, i ka qenë Itali, edhe kemi punuar se kanë bëj një si tip tour për me promovuar kërcimin, edhe ishim, bëshin këshu battles, konkurime një me një, freestyle. Po, po. Dhe showcase, në këpto. Edhe shkoshim në thërriqin neve dhe kërceshim aty. Edhe boshim, sfidojemi njojme tjetërit. Bëni disë. Bëni dhe disë? Jemi me pajqë. Jemi me pajqë. Peace, bro. Peace and enjoy. That's what we like. Ndërko. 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 Ti, di pëllje shqiptarë që? Po, të shi... Ni nuse. Jo, ma jo. Shnuse dhe lek, më lek. Kusht të ka dhe në shumë? Sa paguhet dhe sa, do me thënë, cila është kompania ose brendi që ty të ka paguar më shumë? Të shti... Ose dhe në televizion, jo? Jo, me... Pagesa më e madhe, vlerësimi më e madhe që ke marrë. Vlerësimi më e madhe... Theme me pages, po edhe thjesht si pun, është kur kam punuar për Just Dance, nuk e dje njëfti video game. Po, po, po. Unë jam koreografi edhe kërcintari se ju shifni aty, mrena, jam una. Fantastik. Edhe ato, duke qenë një kompanjia dhe video game shumë i malë gjithë botën, nuk kanë pagesën të lartë. Po, është gjojë ma bukur se kur me nëse gjithë botë a kërcen edhe bo qef me punën të atë, jo, se mishë me kokra gjithmonë, se e minoj. Pagesa e lartë, po sa? Po sa? E, është... Të pyti me bank account, të këshu. Nga qefë, po, mundësisht, po, ti tregur të aplikacionë. Me dokumenta. Shkojnë edhe, shkojnë, vetëm për një koreografi e punë, shkojnë edhe me 5 shifra. Rëmbla kosja, fa, fa, fa. Edhe prap, më përqejo, diplomat, me 5 shifra. Me 5 veri vetë numërin. Shive vetë. Bravo, bravo. Ne kemi për krenarin, fakt, që dëgjojmë për shqiptarët, kësho. Edhe vetëm lajmet mira, suksese, pa tjetër. Dhe shumë suksese, tashmë që do të bësh edhe këtë eventi ka shumë bukur. Përmendim dhe njërë datat, kur do tjetë? Do jetë 9/20/21 korrik. Edhe është një mujë se mungo, po jemi jafër, në këpto. Edhe kemi hapër gjithë subscription registrimet edhe dojmyllim mrena funi qëshori se pastaj duhet edhe periode për me organizuar. Ok, perfekte. Tani, ku shdo që vjenë këtu? Ja, bërë gati ti direkt, qo, ashtu si qisha se bërë drejtove. Unë në bërë gati për me vendetja. Gjitha nga kjotin. Da, bërshi performance të shkurëtër të vogël. Qëfar doshme? Se jo. Sa i letë pas ke shumë më burë. Po, gati. Gati, rejda, në më pak metabolinës. Po, kështë e kërcej me mua. Unë zdi, bora. Unë një e jo. Dështje, e bëjmë shumë. Po, ti kështeni po, mund kërcesh vetëm. Po, e bëjmë shumë, dhe fillojnë vetë. Po, pastaj, gjithë bashkë dhe... A, okej, gjithë bashkë. Atërë në gjë, për në të qëmi bashkë e mbyllë një. Nisim muzikën. Pjallet e në tepër. Pjallet i ka u gëlltitër. Jo, s'plas do të. Dhe të themi mirë më njës Miss Universe, Francesca Rusten. Mirë më njës, mirë se erda. Mirë se ju gjeta, shumë falim dhejtë. Sa e bukur që njëmë. Si, shumë morime njëherë, kesh këllqyë, kesh dritur, ke pas gjithë salën në këmbë, duke duar të rokitur e duke të mbështetur. Ke marrë në i qik vetën nga emocionet?
Jo, akoma, madje, jemi zgjuar edhe i the mamet, a është e vërtet, a ka ndodhur, thot mamën, po nuk e di, thot, de, vajza ime i jetë. Mendoj një herë, thot mamë. Nuk e di. Po pati një gjë, përveç se është po, për t'u komplimentuar për gjithë organizimin edhe për gjithë të kaq event të madh që ne tha mund të ishte eventi më i madh i bukurisë mbajtur ndonjëherë, Eduard Deda ka bërë një fund të shumë bravo. Dhe më shumë në televizion, shumë urime dhe komplimente për gjithë mënyrën edhe të raportimit, edhe të organizimit, edhe se si është gjendur në Miss Universe. Ka pasur një gjë, Francesca, në gjitha postimet që unë kam parë, sepse ka pasur shumë personazhe të njohur që kanë qenë aty, ata që kanë shumë influencë gjithashtu, kanë qenë unanim. Të paktën në rrjetet sociale është dukur një lloj një mendje të gjithë personazhet. Por ne e tham, duke pasur her pas here edhe vajzat që kanë qenë konkurente, sfidën e ke pasur të vështirë. Tepër të vështirë. Mendoj që me secilën vajzë, nëse do isha në dyshe, me secilën do e kisha shumë vështirë, madje kur shikoj videot kam qenë duke u dridhur, edhe thoja do e marr, nuk do e marr. Po nëse e marr, a e meritoj, do me thënë vinin ato mendimet, dhe kur ka bërtitur teni vlaca e emrin tim, isha duke u dridhur dhe thoja jo. Kush ishte mendimi parë që të shkoj në mendje, në momentin që u tha emrit? Thash, nuk po ndodh, dhe me thënë është një gjë që unë kam shumë vite që ndroj dhe prez dhe punoj, dhe për çdo vit i them medjet, shikon, ndoshtë ta vitin tjetër, së ndoshtë nuk jam gati. Dhe këtë vit tash, o këtë vit, o kur, pra po provoj, le të dali si të dali. Edhe, duke të atë moment e dëgjova, tha fitusja, apo tha në mund të dy? Jo, po shikoja me i dhe ajo që më thoshte, dhe me thonë, po, ma provoj me kohë. Fantastike, jo, ishte, dhe duke jo ishte realisht shumë fantastike, sepse aftësia jote për të fshehur emocionet, për të mos i transmetuar, sepse ti thua që kishe emocione, ndërkohë që nuk reflektoj fare. Në momentin që dilte Francesca në skenë, e kishe, ore, nuk e di, vëmendja gjithë aty. Bukura ishte, unë mamin e kisha për ball, dhe normalisht, si çdo nën e njeh fëmin e saj, dhe mami që ma bënte buzët, këmbët, sepse nga emocionet unë shumë gjëra nuk është gjuha e trupit, dhe ma njehë gjuhën e trupit, dhe do me thënë mjeftën e një mërnë një shenë që qetësohë se gjithë gjë është okej. Edhe ke dhe vetëm një shumë si një shpatullash. Emocione, po. Në një moment, kur kanë bërtitur e mërnë tim, do me thënë komplet lotët nuk i mbaja do të po thashë jo, nuk do prish me i kapi, nuk do prish momentin, është një moment shumë i bukur që do kapet në kamera, do mbahet mend paktën unë dhe mbaj mend gjithë jetën time. Shumë. Si ndihesh tash me të shkosh në Meksikë dhe çfarë dyersh mendon që do të hapen me prezencën tënde atje? Shiko, është një gjë shumë e madhe, është një përgjegjësi shumë e madhe, është aq e madhe sa kurora. Është një gjë shumë e bukur, mezi e kam pritur këtë emocion që ta përjetoj edhe të nisë të rrugtim. Dhe pa tjetër, shpresoj që pse jo shumë dyrët në hape neve, Shqipëris, dhe... Da që pa shëpa, po, pa tjetër. Shpresoj që të bëjmë më të mirë në time, shpresoj që po. Ndërshumë, Francesca, ti nuk e kishe për herë të parë, që për e gje një skenë të tjilë, ti keshe 14 vjetë që je pjesë pasarella dhe modelingu, ti e mësuar tashmë me skenën. Në tonë që ishte kjo një avantaj zhjuti për balë gocave të tjera, që ndoshta e kishin dhe për herë të parë? Në fakt, shumë veta ma kanë bërë këtë pyetje, dhe mendoj që pavarësisht se sa herë del në skena të ndryshme, në emisionet ndryshme para kamerave, magjia që të duron një sken nga një sken tjetër është komplet ndryshe. Si që the dhe vetë, unë kam 14 vjetë që dal në skena dhe prap isha duke u dridur dhe gjithë vajzën të një që po nuk ka problem se ti e mësuar. Dhe prist një momentit vetëm sa të filloj spektakle. Tani, ta thoshen qik me gjelozi në sensë? Jo, nuk e besoj që ka pasur, jo. Nuk e besoj që ka pasur gjelozi, më shumë se ka pasur që më qetësonin, sepse dhe ato e ndjenin ato energjin të. Ti ke ndjerë që ke fituar shoqet vërteta, le të themi, gjatë këti rrugtimi të ndit? Mendoj që po, mendoj që po. Madje edhe me shoqëresën e tretë, shoqëresën e dytë në Evron, kam pasur miqësi shumë fortë edhe në skenë madje ajo mori një çmim, do unë isha kështu, doja të bërtisja, po u kujtova që jam skenë dhe isha vetëm. Bravo në Evron. Okay. Jo, është vërtet i kam parë vajza shumë solide mira tjetër. Edhe ato vetë kanë postuar, të kanë postuar në rrjetet tyre sociale, duke të uruar gjithashtu dhe ka thënë patjetër është gjetur më e bukura e Miss Universe nga gjithë konkurrentët. Madje dhe i falenderoj shumë. Ne kemi qëndruar për një periudhë 2 muaj bashkë, non-stop,
dhe normalisht jemi lidhur shumë me njëra tjetrën. Goxha kohë, pa tjetër, pa diskutim. Tani, ne e dim që dërsa të marrësh veten, rikuperosh, po edhe pse ti e di si është televizioni, ke disa detyrime që do të dalësh, sepse është kënaqësi edhe për ne të të kemi në studio dhe sidomos sot ta nisim mëngjesin kaq bukur. Dhe në një farë mënyrë, Romina ti mori emocionet e para, direkt se pasi u shpallë mis, por që dhe ta kemi mund të ta ndjekim. Flasha se Rajn, Rajn, vajti Raj, isha unë pas erdhi Raj, po jo. Dhe Romina, iko Raj ti. Po. Direkt këtë e erdi mikrofonit, a si fondi e shumë që isha, mirë falinë, mirë, që ti si e nga shpia. Unë isha akoma këshu në atë botën ti, dhe thea, Francesca Fogg, se kjo nuk... Se dasha sa për qafonin mishte dhe afërmit, sepse realisht me zi po gjeja apsirën për të takuar. U bë një rëmuj, të gjithë foto, video, unë isha që ore pritëse, akoma nuk jam mësuar. Po, fjalla parë që t'ka thënë mami pas fitores, e mami ty të ndjek hapas hapi, e kemi dhe këtu mami. Mami ja ka thënë që para fitores që do fitonte, unë jam e sigurt. Madje mami t'ka bërë me formulë fitore. Mami është, për mendimin tim, në punën time, është menaxherja ime dhe është shpirti kundërshtimit. Dhe gjithmonë, kudo që dalë, më thotë që ka. Nëse nuk fiton, nuk ka problem, nëse nuk del mirë, nuk ka problem, do më thotë gjithmonë pjesën negative dhe më përgatit paka shumë emocionalisht. Kur kam mbaruar spektakli, është ulur, ka thënë, shumë mirë ka dalë, nuk isha asnjë kritikë, je shumë në rregull, është shumë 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 lirova. Kam mamën me vete. Tani që përfundoi, tani lirova. Pastaj në darkë, mbrëm po darkonim dhe tha, po ta kishim mbajtur ato pelerinën, a? Apo mos... A, vazhdonte? No, mami, tani mbarovi gjithë shka. Por jo, ishte këna. Shurë mati edhe një moment e kanë kapur kamrat me babin, ishte duke fëqafuar, duke qartë të dy, dhe kër i shikoja gjithë motrën madje, kemi pasur një moment që e kanë kapur gjithë kamrat, ajo është shpirti i festës, shpirti i kamrave, vdes në baron, dhe kër kishin dalë vajzat nga Malizia edhe nga Kosova, a ishte duke qarë, sepse thoshte, kush motra ime, pse ma ka nequr motrën? Dhe kur ka ardhur, më ka parë me kurorën në sken, ka thonë, motra, po tani ti e një princeshë. Dhe ti e vërtet një princeshë, ne jo më kote e ojshëm dhe tavolinën e skenës. E të shmontuam së të fare. Para një është duke të shutë totalisht, po ne duam sfilat ekskluzivisht për emisionin. Po pa tjetër. Nëse tani direkte. Edhe ta mbyllim të emisionin me këtë shije, ka ish fantastike, më pas të kalim. Më thoni kur të nisë, edhe unë jam gati. Por, kur të duash, shifte kamera, ecë bëtë qatë duash, do i kesh gjitha këtu. A, pa, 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 ja, ja. Miss Universe! Jo, me më të në. Ja, ja, nuk mundem. Me të drejtë. Faleminderit shumë, Francesca, që ishe sot me ne. Faleminderit dhe shumë suksese. Një vajzë fantastike. Se mbi gjitha i vajzë e mirë dhe pastaj e reflektonat edhe nga jashtë. Sigur që do e ndero Shqipëri. Nuk është lërsuar vetëm bukuria, por thjeshtësia, modestia, edhe zgjuarësia mbi. Të gjitha tike, të gjitha paket, kështu që shumërime dhe njëherë. Dhe do të ndjerë gjithë zjove për nesto. Tani, pas sa interviste, do të kene mundësin të shioni intervistat ekskluzive që Romina Brau ka marë në natën e Miss Universe, nga to deklaratat të pathena më herët, edhe të asaj videos virale që ka qarkulluar që ditë e djeshme, nëse Ledri Vula i beson rikëthimeve apo jo, do të gjeni përgjime të pasak. Ose nëse është rikëthyre apo jo, se është vetëm që është rikëthim. Dhe jo vetëm, edhe emocionet e me njërshme që ka pasur edhe Francesca me njërshme apo u shpallë Miss Universe, gjithë shka do të ndishtni pas pak në një insert të përgatitur nga Romina Braho, gjithashtu duhet falenderojmë edhe Sergejn dhe Olsin, gjithashtu që kanë realizuar të gjithë intervjisen dhe insertin. Bashkë do shihemi nesër, kalofsh i bukur, që ndroni me nesë, keni insertin, në mos harroni. Ditë të mbarë, gjithë mirat. Mirë papshim.
oficiale këtu do. Ja, ja. Bile sa asnjë nuk e di. Po, e di skema thuaj se kjo transmetohet shumë vonë. Veç dy veta e dim, unë e drejtori marketingut që është këtu afër, askush tjetër ke përzgjedhur dje dhe si e kemi thënë as asaj vet, askush tjetër nuk e di. Ke zgjedhur, keni zgjedhur si Miss Kate një vajzë me gjëra të bëra? Pa rëndësi ka të bëra apo të pa bëra, sepse janë. Apo një bio. Dgjoj, disi është çështja, do të thonë të gjithë jemi bio sot sepse ai lart janë ca gjëra që mi ka deleguar. Ai lart dhe doktor Skerdi. Mi ka deleguar mua në mënyrë më të thjeshtë të mundshme, sepse nganjëherë jo gjë i del perfekt atë, siç nuk ka del perfekt as neve, por që përpiqemi të rregullojmë ato gjërat që si dalin mirë aty lart, e kupton. Ke drejt. Jam punë e Perëndisë, e kupton. Punë e Zotit. Dëgjoj, është ndonjëherë shumë e vështirë që ti të ruash profesionalizmin në momentin që ke dhe një opinion tënd personal sa i përket vajzave. Po, qa do të them, qa do të më nxjerrësh, to e të roq, qa do të më nxjerrësh? Jo, nga gocat, këtë do zgjidhje, ti, personalisht. Ne kemi zgjedhur, po nuk... Por e personalisht, po them, si skerb. Për qëfar, për nuse? Me kam nuse? Po jo për nuse, mërë jo, për bukuri naturale shqiptare. A, nga këto që janë... Nga këto që janë këto. Tu të këmisi? Po shtë arën ty më shumë në sy. Po tani, po të ka visirë në një. Janë disa, janë të bukurë disa, që... Ki qefti ti shohësh, edhe skeqa të regullosh ma, sepse i ka bërë i lartë perfekt e farë, kështu që në la po punë, ca vëndë. Ndërkohë, si me ndonë ti, a ka ndryshuar koncepti të bukurës në Shqipëri? Për mirë apo për keq? Për mirë, për fatë të mirë, për mirë, dhe përveç faktit që ka ndryshuar koncepti së bukurës, jemi zbukuruar shumë njerëzit. Kur e krahasoj për te operacioneve estetike, për te make-upit, jo, për te make-upit, për te çdo gjë tjetër, jemi përmirësuar si komb. Jemi zbukuruar, jemi për më të gjatë, më të pashëm. Këtu më prekën së tjetër, nuk jemi për më të gjatë. Dgjoj, një femër si puna jote, dikur, kur isha në fakultet mjekësisë, vështirë se gjeje, po vështirë se gjeje, për nga bukuria, për nga gjatësia, për nga çdo gjë. Faleminderit shumë. E kisha për gjatësi në tërësisë të ka rënë çik mesatarja e shqiptarëve të gjatë. Jo, janë zgjatur. Un kam çonin tim që po shkon 19 as 18 vjeç s'ka mosh. Janë zgjatur të gjithë. Sa mirë, kësh lajmi mirë, zonë tia të kundër të nëse nuk e di pse, po rreth e qark njojim vetëm të shumat shkurtër. Po, prica të rritët ca i... Është një vajzë e vogël, shumë simpatike, shumë umile dhe më pëlqen shumë.
Falenderoj shumë dhe dua të them tani live që ke qenë e preferuara ime. Vazhdo të jesh e preferuara ime. Ejtët për të të pysë lajtë, do në vishë në emision? Se zbën? E premtoj. E kam thënë këtu, do vinë emision. Natën Eduard Deda, s'kemi që bëmë. Po më një një se këtë vitë. Ose hajtë në palatë nga e sërë, po kemë në si. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alo, ka. Atëherë. Më në fund kam gjithë mbrëmjën që në tikë nga pas, takat, këmbët, sopë. Ty zdi kom të mija, pa taka. Atëherë. Organizimi këtë nivelli pa tjetër që... Po umë se du me folë pa ma po pyte një, se mund. Po umë se du me folë pa se ma po pyte, të me marru pun me ikë. Shpejtë, shpejtë. Atëherë, më falenderoj më cënan, duhet falenderoj special për Endri Meksin, që ka qënë bështetë si kryesori këti projekti. Ma ka lëtë su punën dhe falë tyre këna organizu një përgaditje të jashtëzakonshme duke vizituar gjithë vëndet më të bukra të Shqipëris, por duke patur fatin dhe mundësin për të kalu dhe për te Shqipëris si që kemi bërë në etnografin shqiptare në Romë, ku kishim dhe media partner Rai 2. Si a dole, shkuar, si a dole, Rai 2. Dani të vi Rai në Shqipëri. Po ja e bom dhe këtë tani. Po si, po si, po si. Po se këshim bo në jërë, ta është ta provoj. Ta është ta provojmë dhe njërë nga këtë në një. Me të në të drejten është emocion shumë i manë, nuk e kam kuptu akoma. Këtu është një ndër gazetarët më të mdej. Pascal Vince Domi, cili ka intervistuar gjithë një jetë Hollywoodit, ka intervistuar Barack Obama-n, do jetë pjesë e jurist, do kemi një intervist me të. Si dhe gjithë stafin për të navëdhën ne një hapsirë në programin e ti, jam shumë i surprizuar dhe shumë i lumtur. Po pse gjithë ky interes? Dhe çfarë do të thotë kjo për Shqipërinë? Sepse unë bëllash një shihe shumë të mirë me projektin që bëra në Romë, dhe ata e pëlqyën projektin e panë seriozitetin tim në punë, dhe ta ne do të jemi në Miss Albania për të supportuar projektet të tua. Çfarë do të thotë kjo për Shqipërinë? Vëmendja e gjithë është po shumë gjë e bukur që ne dalim në Rai 2 me një projekt dhe me bukurinë shqiptare dhe duke bërë dhe një speciale sot për Tiranën dhe nuk jemi me kronika të zeza në Rai 3. Kjo do të thotë. Kjo është më primaria. Kjo ka qenë puna ime gjithmonë që e bëjmë me Miss Universe Albania dhe do ta bëj sa të jem gjallë sepse unë dua vendin tim, e dua Shqipërinë dhe do të bëj maksimumin për ta promovuar në çdo moment të jetës edhe të bëj maksimumin për. Dhe bravo të shoh ndërkohë. Nga gocat sote, kemi një të preferuar tënde? Kemi, po, kam gruan, sa. Ju falenderit, ju falenderit dhe të vazhdojmë se nëse pastaj Marsi nga regjia, Marsi i bje telefonit nga regjia, tani që të fillojmë Dalfin. Duhet ma thuash një emër, sepse intervista du të transmitohet pasit të ketë dalë fituesja, ti komentoj. Po ka që budala të duke mund të të them emër? Seriozisht e ka. Po unë mendoj që sot fituesja e gjithë eventit është më të nëja dhe Eduard Deda me këtë sukses që bëmë sonte. A, tani po do të të dukesh, ik tashti. Mendoj që erdhi momenti tani për një pyetje të vogla. Më thuaj, ishe duke bërë prova të pash me vajzat të skenë si ndjeve? Mirë, shumë skena bëdukët, shumë bukër, kocat bëdukët shumë bukër. Edhe vishë edhe në të shumë të bukër, ishë bukër perfekt. Ti duke është për marsha dhe ndonë se pak i lodur. Zire të komplimenti. Falënderit. Në qëma, kemi të zhuar në Shqipëri dhe Shqiptari, zhitë të ndëj. Falënderit shumë. Si ke shi edhe tua personale, Bjonde, Bruna? Nuk s'ke edhe shumë. Po ndinë preferuar nga goca dhe kërë? Goca dhe nga tonë përrinë. Love of men. Po pja, beson të rikëthimet? Preferuar ma jo. A beson të rikëthimet? Po, veç se nuk pi di me emna. Të rikëthimet beson? Po, në me nishin probleme, jo më rikëthy. Falënderit shumë. Falënderit të letër e shkëllqesot. Shumë falënderit.
Si. Si ke pritur ti ftesën për të qenë një nga artistët që do të performojnë në Miss Universe? Mas po e falderit për intervista, se më zonë e zgabim, shto, falderit. Ashtë të vërtet që ka kohë që si jem në media shpesh, po kjo ftesë për ta me shumë knatësi, nga që ka kohë që s'kom dalë, edhe më shumë i knatë, dhe falenderi Edin për ftesën shumë. I ke bërë probat apo ende? Jo, jem të prit. Pritja është pak e lodhë? Ma shumë të lodhë pritja se sa puna. Po më thua, kom kot, anë kom kot se mi që të përroshe që ke në sken shtyë. Anë kona në fundër, për të maran. Ke parë vajzat? Po i pa shumë mire. Qitat mire janë, këti në të jenë preferuar, bjonde, brune, zëshkane? Ma përëm të zëshkane. Jo, po ta është në pëllqynja dvicova më herë, ma ta së përdi cilat janë. E ke zhjetur fitues? Ma më në me dhe vjona për 72 janë shumë, për që jenë tema o fjallë, se në është ta për të në bjën dhuzë, i të mirë. Pas këmi shetë njësoj, tërko nga jeta personalit që a bëhet, në bidhja që të më pak të... Qa peqari pa martu, shumë dhe... Gjellë ndërë më. Qa me bo? Se, me përdu ma thonë gjithë më martu, dikur zhëtë më lajtë beqarë. Ti këthejnë e përqyshën Instagram të së? Po, i këthejmë nështë të nërë, shvëti. Po, se s'funksionon? Qa ka që s'funksionon? Jo, nuk o që s'funksionon, po nështë atë e lidhë, nështë akoma si më dojtë personi duhur, a këta ditë. Po, thëmë që s'pëdi. Dhe si duhet jetë personi duhur përveç se zëshkan dhe brune? Zëshkan? Shka ne. A, okej. Tani nuk e di, o zë. Jo, po ta shka u bo. E shka në tash. Nuk e di, tash. Nuk është që unë e dukë shumë që me dhësi me menu, apo, po pëtanë. Njaftën e. Ku ta bën zemrë e bam. Po, dhe, që ashtë. Dërko nga ana e projekteve, ke një projekt të ri për verën, qëfar po përgatit për publiku? Jo, e arko gjo, jem të më bogati për këngë magjike. Dhe më thonë tonën në dërgjë kongën. Kjo është projekti, të më dhëmë se verës e minzone shumë ma shumë kësë më fillu dhe në darsë me muzikë edhe nuk kom ne projekt të ri për momentin. Ta një këngë magjike do tjetë në imbalaci, ato është kemi shef ne? Apo do të qojmë? Qashtu, po. Ta një do ma këndosh pak atë, a do të mungoj unë ty një dit? A do të mungoj unë një dit? Ku do të jesh për ty unë do vi? Ta kujtoj për mtimin? Që se mbajte do të, unë vazhdoj e toj, ti vazhdoj e toj. Falim deri shumë valon dhe uroj të shiosh gjithë spektaklin e së.
kur sot. Oh, faleminderit të dashur. Edhe më thuaj pak, je emocionuar për mbrëmjen? Sa do pak, çdo herë që hyp në skenë ke pak emocione, por që nuk është hera parë, kështu që je mësuar. Je mësuar, po. Çfarë do të thotë ti të fitosh sot Miss Universe? Sigurisht është një diçka, një arritje, se unë s'kam lindur këtu në Shqipëri. Ëndër e jote një arritje. Po, një arritje e madhe, por që fitoft më e mirë. E kush është më e mira sipas te? Unë. Shëndetje. Të shoh këtu mes vajzave, po sepse ka shumë vajza të bukura ti, je duke shkëlqyer në fund drejtë. Oh, faleminderit shumë. Një gjithmonë për këtë stilin e veçantë dhe shumë fik shik sonte. Shumë faleminderit. Si ka qenë gjithë organizimi, çfarë sish ka pasur këtë edicion? Organizimi, si çdo vit është i lodhshëm, ne jemi një staf i vogël, por që prodhojmë një spektakël të madh. Është eventi i vitit i bukurisë shqiptare, e veçanta e këtij edicioni është se për herë të parë merr pjesë edhe Mali Zi. Kështu vajzat nga Tuzi i Malit Zi përfaqësohen këtë vit, kështu që sonte do të shpallet edhe një kuror për Miss Universe Montenegro. Fituesja do të shkojë edhe ajo në Miss Universe. Si ke parë vajzat, sepse unë nga gjitha intervistat që kam marrë duken shumë në harmoni me njëra tjetrën, po ju duhet dini ca backstage më shumë se ne. Ka pas një sherrë tek? Jo, të paktën në syrin tim nuk tregojnë, por gjithsesi vajzat kanë qenë të mira, të sjellshme, të përgjegjshme. Ja kanë e duan këtë që bëjnë, nuk kanë qenë profesioniste të vërteta kur erdhën, themi drejtën, por janë me prova të shumta, janë besoj që sonte do të shkëlqejnë. Ka qenë një eksperiencë dhe ato i ka arritur. Ndërkohë, në perceptimin që ti ke për të bukurën, si ka ndryshuar nocioni i bukurisë të Shqipërisë? Vajzat shqiptare, gratë shqiptare kanë qenë, do të jenë, do vazhdojnë të jenë shumë të bukura. Ne jemi një gen i bukur. Gen Ballkani, por sidomos shqiptarët. Ka evoluar pak, ka ndryshuar pak me ato që se ka bërë dot natyra, tani po e bën edhe dora e njerëzit. Kështu që këto modifikimet e vogla. Këto modifikimet e vogla që bëhen drejt për sosmërisë, jam shumë dakord, por jo ndoshta për vajzat e Miss Universe. Kur janë, domethënë kur janë në një moshë të re, mund bëhen mbi 40 themun. Tani të gjitha gocat këtu i kemi bio pa prekur fare. Si ka qenë përzgjedhja? Kryesisht duhet jenë bio, edhe nëse do të shkojnë në Miss Universe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, besoj që triumfojnë vetëm ato që janë bio. Falenderoj shumë. Faleminderit. Edhe shkëlqej dhe ti sot. Oh, faleminderit. Faleminderit. Të shoh pak kështu super të bukur, super në formë, a je emocionuar apo? Shumë, jam duke u dritë që tani. Si shkuan provat, pati ndonjë gjë që shkoi keq? Jo, shumë bukur, e kaluaj shumë mirë. Sa ka vlerë kjo eksperiencë që ke pasur, domethënë, që nga promovimi i shtetit, sa i rritur ti gjatë ditë eksperiencës, ka qenë marrëdhënia me gocat e tjera? Okej, unë nuk jam rritur këtu, edhe ka qenë shumë kënaqësi që të shihja vendet që s'kam vajt në një herë këtu në Shqipëri. Ja kam kaluar shumë bukur me vajza që mbase nuk do njifeshim në një herë. Edhe kam bërë shoqe, edhe kam shiruar shumë eksperiencën. Do të mbetet një kujtim i bukur. Po, jesh masa, po. Faleminderit shumë dhe shumë suksese sot, shkëlqej. Faleminderit. Lumë
si ata që do shohin këtë planin tash. Më thua, je emocionuar për sot? Shumë, pafund, kam shumë emocione. Tani që jemi pak minuta për të futur në skenë, kam emocione të papërshkruara. Është rritur konkurenca mes gocave tani që janë minutat e fundit? Patjetër që po, patjetër. Shumë ai pengim këmbë. Sa nuk do ndodhi nga këto emocione nuk diet. Jo njëra tjetrës e kisha fjalën unë. Jo, jo, normal që jo. Ne në fakt shkojmë shumë mirë me gocat. Kemi kalu, kemi bërë shumë udhëtime të bukura. Jemi shumë falënderuese normal produksioni dhe Edit, faleminderit shumë për këtë mundësi. Jam shumë e lumtur që jam konkurrent jam Miss Universe Albanisë. Ti shkëlqen sot edhe ne të urojmë shumë sukses. Shumë faleminderit dhe ju jeni shumë të mirë. Më emocionuese se ti jesh prezantuese apo ti ishe mes vajzave konkurrente në skenë? Tani normalisht që kur u shpalla Miss ishte era ime e parë në skenë që u zbulova në këtë skenë të Miss Universe edhe ishin ato emocione më të mëdha dhe që do i mbaj mend të gjithë jetën, një nga çastet më të bukura. Por edhe ky është një rrugtim i ri për mua, mund të them që skena e Miss Universe është era ime e parë për çdo gjë me sa duket. Dhe nuk di të them se në cilin rrugë ka më shumë emocione, por që di të them që ky spektakël afirmon gjithmonë vlera dhe forcën e gjinisë femërore në gjithë shqiptarinë. Si ka ndryshuar karriera jote që prej kurorëzimit më të bukur së Shqipërisë, çfarë ka ndodhur me ty? Normalisht që thjesht u zgjova një mëngjes me titullin Miss dhe gjithë gazetat flisnin për mua dhe ishte një bum emocione. Faleminderit. Ka ndryshuar shumë. Por njëkohësisht kam qenë edhe pak humble, jam marrë edhe me shkollën, sepse diplomohem këtë vit, edhe tani të shohim se çfarë do të sjellë ky rrugtim i ri. I ke dhënë ndonjë këshill gocave që janë konkurrente këtë vit? Këshilla po, kemi qenë në prova gati çdo ditë që prej datës 1 qershor, plus fundjava 2-3 muaj të fundit. Dhe të kenë sa më shumë vetbesim normalisht, sepse ky është kompeticioni i vetbesimit të gjithë grave, vajzave, por edhe ta shijojnë sepse nuk ka rëndësi kush fiton. Gjitha vajzat e kanë atë kurorë mbi kokë, kanë lindur me të. Dhe kjo është një mundësi për secilën prej tyre, secila do të fitojë një çmim sot dhe do i hapen rrugë të reja. Në fakt, gjitha gocat më thonë që ne s'kemi konkurrencë me njëra tjetrën, por juve duhet dini ndonjë gjë më shumë kanë përshtypje. Ke bën re konkurrencë? Të them të drejtën, diçka që më ka bërë përshtypje nga ky vit është që vajzat kanë qenë shumë pozitive, të mira. Nuk e kam parë kusht të kenë xhelozi ndodhin këto lajë. Ndodhin. E rëndësishme është mos ndodhin skenet. Nuk e di si ta bëjmë tani. Po them të vazhdojmë kështu se ti s'ke nevojë për bizhuteri që të shkëlqesh. Faleminderit, është shumë e mirë. Dhe këtë që po thea, vajzat kanë qenë tamam vajzat për të marrë shembull në një kompeticion bukurie, që të mbështesin njëra tjetrën. Ndërkohë për të rikthyer edhe një herë tek ftesa, si e pritet ti momentin e ftesës që të erdhi nga autori dhe producenti? Shumë mirë, të them drejtën, nisha pak e luhatur pasi nuk e dija nëse do ta përballoja gjithë këtë skenë me gjithë ato të ftuar, por po ja dal shumë mirë deri tani, emocionet nuk kanë ikur pak edhe të shohim. Shpresoj që ta nderoj këtë. Sigur që do shkëlqesh, si shkëlqen jashtë të brenda, ashtu do shkëlqesh edhe në skenë. Shumë mirë. Performancën dhe do bëra kurioze të më mësosh dhe mua si të eci. E mësoj do? E mëson, e kam. Hajde, ja nisim të dyja? Hajde. Gati. Po qesh gjithë backstage me mua. A, shpo këtë jemi. Një po këtë jemi, edhe një. Se bëra mirë më duket. Shiko që është e vështirë që ju të mësoni edhe të esit. Është dashur shumë kohë të praktikosh për të esit? Është dashur shumë kohë edhe ende besoj që nuk jam su mjaftushëm. Por po ushtroj edhe po shpresoj gati, jam më mirë. Ke emocione për sot? Shumë, është hera e parë, nuk kam eksperiencë, kështu që është shumë stresuese. Ke shpresa që do fitosh çmimin e parë? Shpresoj, ta shohim. Çfarë do të fitoj më mirë? Çfarë do të thotë për ty që të fitosh çmimin e parë ose në një çmim tjetër, se gjitha çmimet janë të rëndësishme sa i përket këtij kompeticioni? Çfarë do të thotë? Shpresoj të më hap rrugë tjera në jetë.
Nuk e diet, jeta është për shkakun. Nëse do ta përdori për trampolin këtë event kaq prestigjioz, për çfarë? Jeta është e paparashikueshme, kështu që për një karrierë modelingu, për një besoj shpresoj të hapen rrugë tjera, ndyrë tjera. Është shumë e bukur, shkëlqen sot edhe shpresoj që të shkojë çdo gjë ashtu siç do, edhe pse më të faleminderit, shumë faleminderit. Shumë suksese. Përshëndetje. Përshëndetje. Me zgocave atë. Mirë, mirë. Si po duket sot vajzat? Është takimi i parë që po të takoj disa, për shkak të këtë gocën, në fakt kam qenë vjet pjesë 8 marsit. Edhe në fakt domethënë mesën e shumë zonjave, zonjushave që mendova se thjesht të trojë vëmendje nga bukuria dhe shumë. Jo, e kam përzgjedhur vetë mesën e gjitha kandidatëve atje, kam thënë ti dush martën me Miss Universe Kosova dhe Albania. Ja, edhe kështu. Po, jam kanë plot emocione, se më ka plëcu ëndra. Për sot ke emocione? Po, normal, kam emocione pak. Po, besoj që është e mirë, sepse duhet me shiju momentin, se vetë... Mun vjen mirë sepse sidomos diaspora shqiptare i kanë rritë fëmijët me edukat. Kjo nuk është vetë bukur, që e ka anën tjetër, dhe më thonë shpirtërore dhe anën tjetër edukuse. E ajo është gjë primare, dhe më thonë për secilin prej vajzave që janë. Aq më tepër këta që rriten në diasporë, unë e përgëzoj për komunikimin edhe gjuhën shqipe, sepse nuk e ka harruar edhe nuk e familja edhe gjithta. Kjo është vërtet, gjitha gocat flasin shkëlqyer gjuhën shqipe edhe pse rriturja. Bravo. Mu më bëhet qefi që Kosova dhe Shqipëria janë njën me një vend bëhet realizohet një spektakl i tillë, zgjedhen dy bukuroshe, njëra me përfaqësu Kosovën, tjetra me përfaqësu Shqipërinë. Jam shumë i lumtur sepse në fillimet i kemi punu bashkë me Edin, sepse mbi gjitha, kjo është vetëm një spektakl i bukurisë, po ky është dera e shumë për shumë për vajzave, se e di që shumica për tyre pretendojnë me qenë nesër mas nesër me ta marrë aty mikrofonin, më bo prezentuese, me qenë, më bo këngëtar, të falenderoj shumë. Unë për të falenderoj edhe, faleminderit shumë, faleminderit edhe ty, respekt pa fund, faleminderit. Faleminderit. Mirëmbrëma të gjithëve, dhe mirë se ju gjeni live në Balkan Ballati Kongresit, në mëndësën e televizion në Shqipëri, dhe proma në televizion në Kosovë. Vini duar të rëgjit e shumë të fort, Dena Kokomani! Duke shumë bukur Dena, me lirën të ndimojë. Dena, vini duar të rëgjit e shumë të fort, mirë presim, Silvana Brace! Mirëmbrëma të pikin aksur. Thank you.
faleminderit. Tepër emocionuar, nuk kam fjalë, është një natë tepër e magjishme, është një skenë e magjishme. Kisha vite që ndroja dhe me sa duket ja dola. Që prej fillimit të gjithë ishin duke përditur emrin tënde, dhe pa kurajo kjo? Oh, më shumë se kurajo, ndoshta në skenë shpresoj që mos t'je dalluar, por dridesha e gjitha. Vetëm kur dëgjoja emrin tim, shikoja banderolat që kanë varur, nuk e di, nuk, është një natë barueshme për mua. Çfarë do të thotë ty që të kesh të mbash këtë çmim dhe të mbash këtë kuror? Është një peshë shumë e rëndë, më besoni që është një peshë shumë e rëndë, ashtu siç kushtojnë dhe rëndojnë gurët e kësaj kurore, është edhe pesha e kësaj kurore dhe shpresoj shumë që për veten time, për familjen time dhe për vendin tim të bëjmë më të mirën. Të përgëzoj edhe një herë, shumë sukses. Shumë faleminderit. Ej, miq, jemi në këndin e kuzhinës në këtë mëngjes. Do të gatuar një oktapot, po si do të bëj pasigles? Ja pra, të dashur miq, jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë tu në zjo me emocionon me gatuaj me Shef Krenari. Dhe për gjithë që jeni duke në ndjeku në këto momente, unë do të gatuaj një oktapot sot që më gjes, ku shkohë në Markat Peshku, pas të oktapotin, dhe me ndova për të shoqëruar me një pure, pa të gjami dhe me kungut sote ose me kungut të pjekur. Atëherë, pa më kërko për gjithë ju zonja e zëtëri, ne ndërnisim me radhën e partë të punës, duke ndezur të zjarën, duke vendosur të ganën dhe si që kemi, në shtem pak vajulliri dhe si që kemi të vendosim oktapodin të të freskët. Ja, e kemi të larë dhe vendosim oktapodin. Ja, për kjo është radha parë e punës për gjithë ju zonja e zotërinë. Dhe e hapim këmët oktapodit dhe e lëmë për të zirë. Nërko më duhet të lajt duart. Dhe nërko pasi kemi vënë oktapodit si qeni duke e parë, dezim dhe furët. Në temperaturën 250 gradë. Ne fillojmë me radhën tjetër të punës. Marrim tavën, e kemi këtu. Patatxhanin. E presim. Dhe me anë me majën e thikës, fillojmë presim tulip. Që da kemi më kolaj. Në da, e me dosim të panë. Njësi, me të dytë ndërko oktapoti. Nështë duke në pjekur në pikanë. Ose duke u skuqur. Dhe e presim. Ja pra, dhe kështu fillojmë në radhë pas radhë.
ta fërë në tjetërë. Kemi patë të gjanën. Dhe me kujdes, dashur miq. Shohim në ta fërë. Si kam dhe tentakule, ti lutem kam o sta fokusoj. Si kam dhe tentakule. Dhe ne jemi duke marrë me patatxhanën. E presim. Dhe me të tjetër. Ishte me kripën. Ishte piteri mix. Këj piteri mix. E presim. Jedi vaj. Dhe si që kemi dashur miq, e vendosim në fuqi. Dhe lëmë për të pjekur. Ndërkohë, merrem në radhën tjetër të punës. Fije, fije. Ate, e majmë. Dhe këllem tu. Fije, fije. Atërë, më kujdes e këshim të zjarë i forë sërisht. Dhe këshu gatuem oktapodin direkt dërshë përse drejti. Si që kemi parë. Jabë, qëndroni në shoqërinë tonë me receta të ndryshme, me receta shqiptare, gatuajmë Shqip 100% të dashur miq, pesh guzhinën, mos ta keni rutinë. Jabë, mos ta keni guzhinën rutinë, dhe kjo është tashmë misioni jonë. Kjo guzhinën të eci sa më për para. Dhe ju... Shmoni për sa thjesht, oktapodi është nga i, në më është oktapodi freskët dhe ne nuk e zhijem e direkt e skuqim në tigan. Dhe i përnëzirë të gjithë është i rao në përpara dhe e të dali fiksë. Nërko, marim në zgarën, që ta kemi gati, pëshim dhe pak vëndin, dhe atërë më duhet për gjithë të rishuësat, fështi pak vëndim, më duhet të tregoj se si mund të gatuem oktapod recetat të ndryshme. Për gjithë, mënyre e vetme, do mënyre që ne tiruajmë komplet gjerat të ushqy se oktapodit është kjo mënyre që unë sot kam zjedhur. Mos ta zjem oktapodit, marim oktapod të parë, do mënyre të dytë, jo të parë, se oktapodit parë. Shtë akoma më i gjatë,
dhe çfarë bën? E skuqim direkt në Tiran, duke ruajtur vlerat ushqyese të oktapodit, pasi oktapodi është kapur dhe është i rrahur më përpara dhe është liruar komplet nga forcia e tij. Dhe e skuqim në këtë mënyrë. Dhe dua t'ju them që pasi e skuqim ne mund të bëjmë salca të ndryshme oktapodit. Për shembull mund ta presim, fije e pjekim në zgar dhe shoqërojmë mund sot kam menduar për ta shoqëruar me kungu të pjekur dhe me pure patogjani. Ndërkohë oktapodi mund ta skuqim, mund ta bëjmë me salca nga më të ndryshme. Një salcë tjetër për shkakun që mua po më bie në mend është duke kaur siç e kemi këmbën oktapodit duke shtuar pasi e kemi të pjekur, në një tigan shtojmë pak qep, pak kudra dhe fillojmë e kaurdisim. Qepën dhe ujë më pas. Pasi ato ka rënë, ne marrim oktapodin që kemi të zier më përpara domethënë të pjekur në këtë mënyrë dhe më pas e kalojmë te salca me qep dhe me hudra dhe i jedhim pak verë të bardhë dhe i jedhim salcë domatesh ose domate të freskët dhe i lëmë për të zier. Njëkohësisht mund të shtojmë me pak ulli. Kjo është varianti i parë ose varianti i dytë duke e përzier me frutat e dietit të tjera. Varianti i tretë është duke varianti i tretë është për ta bërë me makarona të ndryshme, oktapodin ose me risotto të ndryshme, për shembull tatimosin me erza të ndryshme, ka edhe variantesh. Unë kam zgjedhur një variant të thjeshtë për kushtet e shtëpisë. Në kjo është misioni jo. Shkoj pra. E marrim oktapodit. I dërgova plot variante, edhe kush e shihet mundshëm që ne na ndjek nga hëna të prende, në propozimet tona, dashur miq, çdo recetë e jona është tepër e thjeshtë dhe e përballueshëm me kostet e shtëpisë suaj. Prandaj, qëndroni në në shoqërin ton, zjo me MCN, pasi treshja simpatike e lë kohën televizive, ne jemi tu në dispozicionin tuaj për t'ju dhënë receta vërtet shumë interesante. Një nga këto receta sot ne kemi oktapodin të dashur miq dhe ne sapo të mbyllim kamerën ta përfundojmë këtë recetë, do vërtet do kënaqemi duke e konsumuar këtë oktapod me gjithë pjesën tonë të stafit. Do të falenderoj gjithmonë si gjithmonë produksionin që në jetë mundësi për të gatuar receta vërtet shumë interesante dhe qëfar unë kam dëshirë të ndaj me ju, a jene e nga mundëson që unë të gatuar. Ja për shikon dhe, e nëzori komplet lagështë i enës e ti. Ota podë. Dhe gjenë ota podë. Dhe si që kemi këtu, unë dhe të konsumoj pak për qefin tim, dhe su e etikën e televizionit, pasi dhe është vërtet fantastik. Me kribën e nevojshme, me një përre patogjanit, vërtet do knaqeni. Kur të shioni, nga që të abuni kështu si unë. Ja ba, nisim të mëgjes me të recetë të mrekullueshme. Atër, qapër. Pingëm recetën, pëshim e pak vëndin, dhe fillojmë me dhanën tjetër të punës. Duke bërë kungurit. Me pjekur kungurit, da shumë i që. Ja ba, në prasmetim të drejt për drejt që farë nuk ndodhë, uzhina bëhet pisë, por ne jemi mësuar që ta mbajmë pastër. Atëre, si që kemi kungurit të larë, fillojmë. Presim të mënyrë. Kjo është një farë italiane të dashur miq dhe është e prodhuar në serat tona. Prandaj, her pas here, unë i them gatuaj me produkte shqiptare. Më është farë huaj, por të mbjellur në topën tonë, të mrekullueshme, duke ndihmuar kështu zinxhirin ekonomik. Atëherë, me kujdes, marr një tavë tjetër. Dhe, kaloj kungullin. Dhe kungullë, shtetë krypën, pak vaj, piper mix,
dhe jap një të përzirë me kryp, me piper, mix. Ja pra, recetë të ebre e thjeshtë dashur miq. Kungulli është i vetmi perim që mund ta bëjmë me njerë. Atër, me kujdes, e vendosim e këtë në furë. Qatë bëjmë, e vendosim këtu poshtë, dashur miq. Shovim dhe patëgjanë që është duke bërë, vendosim mixin, dhe merim me oktapollë. Marim mixin, montojmë makinerin. Shove sa thjesht. E kemi dhe gati dhe mixin, dhe tashmë vendosim tiganin zgarë. Në trova zjarë. Mire dhe pak vëndi. Dhe më duhet. E nëzejmë. Si që kam tu, pasi ne nuk do të përdorim të gjithë oktapollin, ne që do bëjmë, do fillim për marinimin e saj. Direkt në tiganë. Pasi e zilë, oktapolli ishte i rallë dhe fillim marinimin e saj. Ja, pra, në këtë minutash që produksionin në e jetë mundësi për të gatuar, dhe shumë gjithka e bëjmë si pas rallës së punës dhe procesit teknologjik. E kemi marinuar me kripën, me piperi mix. Dhe tani jemi gati. Unë thyva dhe pak etikën e televizionit, konsumova oktapot, por nuk mund të ri do të pak të gjithë më këllushmi që kam këtu në syrin tuaj, këto oktapot. Atëre, si që kemi, me zjarëtë nga darqëm, me tiganin zgarë, ne fillem me radhën e punës. Pasi pjesën tjetër do të gatuaj pasi të mbyll kamerën të transmetit. Ja, bërë 4 oktapod. Vendosim. Vendosim edhe një. Atër, si që kemi, e lëmë të. Me zjarëtë në dashëm, përshim dhe pak vëndër. Dhe, këshu e që i javë një karamelizim. Mund bëndë një salat në këta pot me patatet, dashur miq, që tashi që për më vjenë dhe mund. Si që bërë në këtë mënyrë, zirë një patatet, dhe pasi keni zirë patatet, që bërë një? Merë një oktapodin, pasi e keni skushën në tiganë duke nëzirë komplet lagështirën e vetë, duke u tharë, dhe e dhe tjetë pak e fort, dhe përzirë një patatet me lëmë limonin, me vaj ullirë dhe me kopër, jo me majdanozë. Dhe dhe një salat oktapodi e mërë këllushme. Si që shpegohë dhe pak oktapodet më lartë, që mund të askushnë në këta poti, mund të bëni me salcët ndryshme, me qep, me uli, mund të bëni me salcët domate, mund të bëni makarona, risotto, mund të atymosni me erëzët ndryshme, o këta poti. Ka dhe dhe mënyrë është, dashumish, ka dhe dhe mënyrë është. Ne kemi zirë mënyrë më të thjeshtë që ju të bëni në familjen të uaj. Se kjo është misioni jonë, ku të bërë guzhinë sa më të thjeshtë. Pandaj, qëndronë gjithë mund në shoqërinë tonë. Salat më oktapod, bërni oktapod të ndryshme, salcët të ndryshme, bërni oktapod me salcë kungujt të verë, mund të aty mosti, mund të karamelizoni me atët gjekse, dhe gjërës, po salatet që ju thash pak më pa. Po mënyra më e thjeshtë, për kushtet e shtëpisë, është kjo mënyra. Dhe pandaj, qëndronë gjithmonë me ne. Atëre, e limojmë pak me vaj oktapodit,
Me sa më mbyllim të recet. Atë që Mustafa, që bëjmë? Ullim zjarën, pikim zjarën, dhe lëmë me ndërcine e vetë. E lëmë me ndërcine e vetë, ti ganën për të marrë komplet, për të potë ti marrë komplet ndërcine ti ganën. Dhe ne e në rindezim sërishtë. Ta shumë në kujdes, shofim patë të gjanën dhe në që më një, në ku ka vajtë, e shojmë që do dhe pak, kur me kemi me temperaturën 250 gradë, është një furë, në mëndë që do të sonë kushtet e një studio, pasi një furë profesionale, sa e qonë ti për 10 minuta ajo merë direkt, unë e ime duke e pritur. Në dhe shofë, kemi figur zjarë, e lëmë në dëcime saj, dhe marim pak të madanozë. Pak koper, dhe i grim të dyja, kërë t'ja shtu sacës të patogjanët. Ta shi, dhe sacëa patogjanët, ne mund të shtojmë stika, pishe, mund të shkrojmë fruta, thata, por për mos ta gretur si kosën, ne dhe bëjmë një patogjan, dhe më thëmë komplet tullin e saj, duke edhe vetë mërëza, për mos të ngritë dhe kosën dhe duke mbajtë originalitetin e saj. Mund të shtojmë në djafë patogjanët që t'japim vërtet shia. Por unë zjolda për gjithë ju miqë për mos të ngarkuar si shime, për mos të ngarkuar dhe si kosto. Për lëmë direkt me patogjanë, ndërko dhe edhe vetëm erëza. Majdanoz koper, shije të leta, shije me zëtare, pëndaj. Atë, fillem. Si që jemi duke shfrizuar nxehtësinë e tiganit, shikoni dhe dashur miq. Shkova çfarë karamelizimi ka marrë këtë fotë. Prandaj një guzhinier i mirë duhet të manovrojë me zjarre. Duhet ta çojë maksimum zjarre, mund ta çojë maksimum për momentin dhe më pas të uli. T'japi strukturën produktit dhe më pas të uli zjarre që ajo të zihet. Dhe ne kështu kemi bërë. Kemi dhe në strukturën në kapodit, karamelizimi, tashmë për lëmë ndëcine saj dhe e kemi e lëmë ndëcine saj dhe tashmë ngrejmë flakën. I dhëmë sërish flakën t'i ganë, dhe mërë kemi vjetë zjarën dhe jemi duke dhëmë pjekin e fundit. Manovroni gjithë mund me zjarët, dhe ashtë në që. Në dhe, tepër e thjeshtë, tepër e kullaj. Atëre, më duhet të me këdes, të madhe pak u këta po, të shohë dhe i ku ka rritur. Shopa, nga se prejt me njerë, kjo të regonë se është të zirë. Perfekt. Do më falim miqë, por nuk mund të rezistosh do të këtyre cilë dhe ka që të nështë. Papete, dhe tashme me ngudes marë patogjanë. Shkonë pra patogjanë i pjeko. E fikim sërri zjarën. Dhe me kujdes e ka lëmë të. Shtemë pak vajolliri. Erëzat e kishtë lëmë, pak ujë. Që mos jetë e fortë dhe i jabi. Në gjithë në fruta tala, dhe parmi gjanë, fari ju kemë dëshirë.
kujdes, një shije perfekte. Më duhet për të marrë pak kapërin. Vedëm pak kapërin, shikoni bre. Në shtem. Shkon shumë, me kujdes më duhet për ta liruar edhe vendin, që kamerë ta fokusoj në kollaj. Dhe, avash avash bëjmë gati për të serviru këtë pjatë. Me kujdes pjatën. Marrë një pjatë. Një lukë. Jabër. Shije. Dhe me kujdes vendosim në këta podët. Tashu, marim dhe kungur. Në vendosim. Anash, kungur është një nga perimet që me njëre bëhet. Dashur miq. Edhe një kungull. Atëre, kungull patogjan dhe oktapod, si që e patë. Shtem pak. Piper mix. Pak vajulliri. Dhe receta jonë është gati. Kjo ishte receta që unë sot përgatita për ju zonja zotëri, mua nuk unë ngeli gjithë tjetë thjesht për të falënderuar për vëmendjen. Miropafshim. Thank you.